Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Në 23 korrik kuvendi voton draftin për kodin e ri elektoral pas takimit me ambasadoren amerikane. Taulant Balla tha se majoranca është e gatshme të ulet me opozitën për të diskutuar për hapjen e pjesëshme të listave. Rruga Milot Fier vijon të ushqej replikat në distancë mes qeverisë dhe demokratëve. Opozita akuzon për kosto të lartë. Ministri e Infrastrukturës ndërkohë deklaron vendosmërim për zbatimin e projektit. Banka e Shqipërisë konstaton një rënje të fortë të besimit në ekonomi, tregues që Shqipëria po kalon krizën më të fortë të 20 viteve të fundit. Shumë biznese të vogla rrezikojnë falimentin. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Shoqata e transportit ndërqytetas paralajmëron pezullimin e punës nëse nuk rishikohen kërkesat e tyre. Kërkohet ulje të VSH-s së biletës në deri 6% dhe luftimi i konkurrencës së pandershme. Situatë në përkeqësim në spitalin infektiv, shtohen pacientët e intubuar dhe në terapi intensive. Sot u konfirmuan 82 raste të reja, edhe në Kosovë shifrat rriten ndjeshëm. Frikë për shpërthimin e një valje të dytë të pandemisë në Evropë. 10 vatra të reja janë identifikuar në Francë, megjithatë autoritetet përjashtojnë mundësinë e një izolimi të dytë. Kodi zgjedhor do të votohet në 23 korrik pas takimit me ambasadoren amerikane. Taulant Balla ka njoftuar deputetët e grupit të tij parlamentar se kjo do të jetë data kur dakordësia me Partinë Demokratike do të miratohet në seancë plenare. Ndërkohë, edhe për opozitën parlamentare, Balla ofroi pranimin e pjesëshëm të listave të hapura, por kjo nuk ishte mjaftueshëm për shumicën e deputetëve të opozitës që braktisën sallën. Taulant, ku më jem qef? Hajde këtu Taulant, se votat janë këtu, mos rri ferrave. Hajde këtu se ndryshimet kushtetuese, edhe kodi zgjedhor duhet kaloj këtu Taulant. Rri me këtë kesh qef. Ha darka e dreka me këtë duhesh. Thuj dhe Ramos. Thuj dhe Luli dhe Monikës. Myslimurisi nuk e dinte se në ato momente homologu i tij në grupin parlamentar socialist po zhvillonte një takim me ambasadoren amerikane Yuri Kim në kryesinë e kuvendit. Pas një ore me diplomatën që negocioi marrëveshjen për reformën zgjedhore, grupi i PS-s, i drejtuar nga Taulant Balla, vendosi që amendamentet e dekorcuara me opozitën jashtë t'i miratoi brenda 23 korrikut. Diplomatja amerikane duket se ka bindur socialistët të tërhiqen nga ideja e shprehur dhe publikisht për shqyrtimin e kodit pas ndryshimeve kushtetuese të kërkuara nga opozita parlamentare. Edhe për të, Balla erdhi me një ofertë pas takimit me Kim. T'i japim mundësinë çdo qytetari shqiptar që përveç se të votojë për logon e partisë, për emrin e partisë, për emrin e liderit të partisë, të votojë edhe një preferencë unike për një prej deputetëve që ai preferon të ketë në Parlamentin e Shqipërisë. Të shoqërohet kjo me disa kufizime që kanë të bëjnë edhe me koalicionet dhe po ashtu të vendoses një pragu kombëtar i cili bën sens sa kohë që Shqipëria është një shtet unitar dhe padyshim që pragu të jetë një prag kombëtar. Politika është arti i konsensusit. Ju duhet jepni konsensusin tuaj për sa i përket kodit dhe padyshim ne jemi të gatshëm t'ju japim konsensusin ton për sa i përket ndryshimeve kushtetuese. Por ky propozim nuk i bindi deputetët opozitar, që kërkuan ndërprerjet e seancës për të konsultuar me zetes. Në kthim, përveç jos për Ballën, braktisën dhe sallën. Ftoi zoti Balla, ngrej ofertën dhe merri 84 deputet me tej. Siç ftoi kolegët e mi të opozitar, të dalim nga kjo seancë dhe Balla të vazhdojë markatën. Më herët një tjetër deputet i dal nga lista e PD-s kërkoi që Lulzim Basha të angazhohej në negociata me ta. Zoti Basha do të jetë me këmbë tokë, do të afrohet, do të ulet me opozitën parlamentare, të na njohë dhe ne, të na kërkojë ndihmën dhe mbështetjen tonë me votë në parlament. Angazhimin e kryedemokratit për të bindur pakicën parlamentare kanë kërkuar dhe socialistët, me justifikimin se nuk i kanë votat për lëvizjet e fundit të ambasadores Kim, duket se e kanë zgjedhur edhe këtë. Deputeti gjermani i CDU-s Johan Vadeful shprehu keqardhje në Twitter për vonesën në miratimin e reformës së zgjedhore sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Miratimi i reformës zgjedhore konsensuale ndërpartiake pas një ndryshim dhe zbatimi i saj është thelbësore për rrugën e Shqipërisë në Bashkimin Evropian.
Unë u bëj thirrje të gjitha palëve, veçanërisht deputetëve që ta finalizojnë këtë kriter të rëndësishëm, shkruan deputeti gjerman i CDU-s. Dhe zgjidhja duket se do të vi nga deputetët Roshi, Dimitri e Troplini. Në një dalje për mediat, ata njoftuan votën pro kodit sipas marrëveshjes së 5 qershorit. Me ta shkon në 80 numri i votave në dispozicion të mazhorancës për miratimin e reformës zgjedhore. Fatjona Dimitri qëndroi në sallë gjatë kohës kur pjesa tjetër e opozitës u largua. Përfundimisht, ne do të jemi pro kësaj marrëveshje. Jo se ne morëm atë që deshëm nga kjo marrëveshje, për të mos thënë që nuk është ajo që unë kam predikuar para publikut, por është ajo që i duhet vendit. Kështu që ne para integrimit në Europë të vendit nuk mund të zgjedhim një rrugë tjetër. Kjo marrëveshje sërish është një kusht për hapjen e negociatave. Unë besoj tek Europa dhe nuk mund të pengoj procesin e integrimit europian të vendit tim. Një marrëveshje ndërmjetësuar dhe mbështetur nga faktorin ndërkombëtar nuk mund të mbahet peng në nga kuvendi. Konsensusi i arritur më datën 5 qershor 2020 mes forcave kryesore politike në vend është i vetmi kusht i plotësuar në procesin e hapjes së negociatave. Nuk do të ndërmerrja kurrë veprime që do të dëmtonin këtë arritje. Prandaj deklaroj se si deputete e Kuvendit të Shqipërisë do të votoj pro ndryshimeve në kodin zgjedhor që kanë dakordsuar palët më 5 qershor 2020. Sigurisht mbështes opozitën parlamentare në kërkesën e saj të drejtë për listat hapura, nëse sot ka pakënaqësi dhe mosmarrëveshje ndërmjet opozitës parlamentare dhe opozitës jo parlamentare, u mendoj që edhe këto ditë që kanë ngel të mlidhen edhe një herë çdo kush të toleroj diçka dhe gjendet një konsensus, gjendet një reformë zgjedhore e cila duhet vinë në Parlamentin shqiptar dhe ne duhet ta votojmë sepse është e vetmja rrugë dhe është pika e parë e kushteve të vënë nga Bundestagu gjerman për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Nuk vonoi shumë dhe numri i votave pro kodit në favor të mazhorancës u rrit edhe me 11 vota të tjera pas daljes publike të një grupi tjetër të opozitës parlamentare. Lefter Maliqi para pak minutash konfirmoi votën pro kodit, madje thotë se numri i kalon 84 votat. Ndërkohë që deputetja Suzana Topi e njoftoi votën e saj pro kodit në 23 korrik nga faqja e saj në Facebook. Votat janë, nëse vota duhet jetë e hapur, marrëveshja u bë e hapur, marrëveshja u bë në rezidencën amerikane, në prani të faktorëve dhe ambasadorëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, e përshëndetur në gjithë faktorit ndërkombëtar, nuk ka nevojë për votim të fshet, votimi të jetë i hapur, zoti Rama mos të fshenjë asnjë deputet të Partisë Socialiste, e di që vetë do ta votojë si çeçua, e kam thënë, por deputetët e tjerë të Partisë Socialiste të futur për shkak të numrave që janë, numrat janë mbi 86 vota, pra ne nuk jemi njerëz të blerë nga Rama siç akuzojnë disa, pra unë kam qenë ndërkundërshtar që në momentin e parë që kam dalë, kështu që ne jemi, por unë kam besim që do të jenë mbi 100 ca vota. Motorët e ndezur nga Edi Rama nuk kanë shuar pakënaqësitë mes socialistëve të qarkut të Lezhës dhe Sandër Leshajt, aq sa ministri rrezikon të humbas drejtimin politik të qarkut. Pak muaj përpara zgjedhjeve të përgjithshme elektorale, në Selin Roz duket se janë shfaqur edhe përplasjet e para. Socialistët e Lezhës duket se janë të pakënaqur me drejtimin politik të Sandër Leshajt dhe këtë ja kanë bërë të ditur edhe kryesocialistit Edi Rama. Burime shumë konfidenciale i thana dy CNN se në takimin e Ramës me kryebashkiakët, si shembull i këtyre pakënaqësive është sjellë qasja e Leshajt ndaj kryetarit të Degës së Mirditës, Pjetër Pietri, që duket se nuk preferohet nga ministri deleguar nga kryesia socialiste. Leshaj nuk njeh vlefshmërinë e votës përmes së cilës u zgjodh Pietri në krye të Degës dhe për këtë socialistët e Mirditës janë ankuar para Ramës. Leshaj duket se është futur në konflikt jo vetëm me Bashkinë e Mirditës, por me të gjitha bashkitë e qarkut të Lezhës, çka ka sjellë edhe pakënaqësi në bazë. E ripërsëritur është përplasja e ministrit të Brendshëm me kryetarin e Bashkisë së Lezhës, Pier Indreu, mes të cilëve nuk kanë munguar as debatet publike mbi kompetencat e secilit në menaxhimin e territorit. Ju mendoni se ne jemi policë të rreshtit ta nënishu, harrojnë. Përgjithësinë për menaxhimin e territorit e kemi ne. Ndaj bashkisë, është sfumu, ka koha që ligji për vetë
qeverisën vendore të shikohet me kujdes. Krye socialisti Rama ka dalë shpesh në mbrojtje të ish generalit. Hera e fundit ishte 2 javë më parë në parlament, kur Lesha ju akuzua për situatën e krimit. Kush e lufton seriozisht krimin, akuzohet pikërisht për të kundërt. Nuk është as hetus, nuk është as prokuror, nuk është as njeriu që shkon në mbledh kamerat dhe as njeriu që i tregon policisë shtetit se si duhet i kqyri kamerat. Por, këtë herë, Edi Rama nuk ka qenë në mbështetje të Sandër Leshajt. Përkundrazi, ai ka mbështetur dhe ka përkrahur drejtuesit vendor. A2 CNN mësoi se i gjendur përballë shqetësimit të socialistëve të Mirditës, kryeministri ka qenë i prerë. Kush i ka thënë Sandrit ta heq, kryetari Degës do të vazhdoj punën, citohet të këtë thënë Rama. Me situatën e krijuar në qarkun e Lezhës, burimet tonë se kryesia socialiste mund të vendosë të heqë ministrin e brendshëm nga drejtimi politik i qarkut, i cili përpara tij ishte besuar Lindita Nikollës. Hapjen e partisë dhe rikthimin e të larguarve duket se po e tenton vetë antarësia e demokratëve përmes emrave të propozuar në listën e kandidatëve për zgjedhje. Shkodranët kërkojnë riafrimin e Josefina Topallit. Përfshirja e antarësisë në procesin zgjedhor për përzgjedhjen e kandidatëve për deputet rikthen në vëmendje disa emra të hershëm të Partisë Demokratike, të cilët me dëshirë apo jo ishin larguar. Strukturat e Shkodrës nuk kanë harruar Josefina Topallin, duke propozuar rikthimin e saj si deputete, ndonse ish kryeparlamentarja demokrate u la jashtë listave në 2017. Bashkë me të bie në sy edhe emri Voltana Ademit, aktualisht kryetare e Bashkisë së Shkodrës, të cilën baza duket se preferon ta kthejë në sallën e parlamentit. Nuk surprizojnë strukturat e kryeqytetit me propozimin e ish kryeministrit Sali Berisha, ndonse për shkak të funksioneve të mëhershme, ai është automatikisht pjesë e listës finale. Nuk mungojnë as emra të njohur si ish ministri i jashtëm i demokratëve, Besnik Mustafaj, regjizori Robert Budina, një nga protagonistët e kauzës së teatrit kombëtar, dhe kreu i forumit rinor Belin Këlliçi. Demokratët e Tiranës kërkojnë edhe rikthimin si deputeta Aleksandër Biberajt, që u shkëput për disa vite nga partia, duke kaluar me frymën e re të Bamir Topit, ndërsa tashmë është antar i Këshillit Kombëtar të PD-s. Në Kurbi nuk heqën dorë nga Mhill Fufi, të cilin demokratët e zonës duan ta rikthejnë deputet, ndonse ai u përjashtua në 2016 nga grupi parlamentar i Bluve, pasi injoroi bojkotin e kuvendit duke bashkëpunuar me socialistët. Në Lezhë, ndër emrat e propozuar për deputet është edhe analisti agron Gjek Markaj. Ish sekretari i përgjithshëm i PD-s, Arben Ristani, vjen si propozimi i strukturave të Gjirokastrës për të kandiduar si deputet në këtë zonë, ndonse në 2017 ishte poshtë në listën e Vlorës, pamundur të hynte në parlament. Grupe kriminale me lidhje të forta qeveritare organizojnë trafikimin e veprave antike, ndërsa ligji i miratuar pak kohë më parë i jep pushtet vetëm ministrisë për sa i përket administrimit të pasurive të trashëgimisë kulturore. Kjo ka qenë deklarata e ashpër e arkeologut Melsi Labi, i cili në një intervistë për A2 CNN thotë se këto vepra janë të rëndësishme për të gjithë rajonin. Pasuria jonë kombëtare është më e dukshme se kurrë sa herë që zbulohen vepra antike, por për fat të keq trafikimi i tyre është një fenomen që u theksua pas viteve 90. Rasti më i fundit është ai pak ditëve më parë në Durrës, kur 3 persona po trafikonin këto 2 vepra arti për të përfituar 50.000 euro. Por kush e organizon këtë trafik dhe cilët përfitojnë? Ekzistojnë grupe të caktuara, patjetër që në mendimin tim ekzistojnë këto grupe, madje shumë të forta, diku mund të kenë edhe lidhje qeveritare, kombëtare dhe ndërkombëtare. Ka shumë grupe të interesuara, midis tyre janë koleksionistët privat, të cilët kanë shumë amaramëndse, ata që ne mund t'i quajmë latifondis apo mbledhës e veprave të artit, ka shtete të caktuara. Çfarë vlere ka kjo pasuri kombëtare në të vërtetë? Kjo do të thotë shumë, mund të thotë dhe asgjë për dikë, po për historinë e kombit tonë është pothuaj gjithçka. Mbasi ne kemi mbetur në qerfullin e identifikimit të identitetit tonë dhe të trojeve ku jetojmë. Kjo gjithmonë në përplasje me mentalitetin ekstremist të vendeve apo të përfaqësuesve të vendeve fqinj. Duhet theksuar që këto vepra arti nuk janë vetëm të rëndësishme për identitetin kombëtar shqiptar, po për të gjithë rajonin, madje edhe për vetë vendet fqinje, Greqinë, Maqedoninë e Veriut, Kosovën, Italinë apo Serbinë dhe Malinezinë në këtë rast.
Në fillim qershor u dëmtuan 2 kolona të një monumenti në Apolloni dhe rikuperimi i tyre është shumë i vështirë. Në fakt, si qëndron situata në menaxhimin e këtyre objekteve me vlerë? Vetë miratimi i ligjit të ri për trashëgiminë kulturore dhe muzet, i cili është miratuar jo më tepër se 1 vit, 2 vjet më parë dhe në BH në muajt gusht. Për mendimin tim nuk ka marrë mendimin e specialistëve. Ky ligj për mendimin tim sjell një decentralizim të panevojshëm të gjitha kompetencave në dorën e një njeriu apo të një ministri të një institucioni, apo ndonjë grupi të caktuar përfaqësues të këtij institucioni dhe nuk i jep pavarësi specialistëve, muzeve dhe njerëzve që janë adekuat në fushën e caktuar për të vendosur dhe për të kryer ekspertizën. Para pak ditësh në Himar u zbuluan varreza tumulare që mendohet se janë aty që prej shekullit të 15 para erëson. Por përsa kohë trafikimi dhe dëmtimi i këtyre monumenteve vazhdon, atëherë organet përkatëse duhet të marrin masa më të ashpra për ruajtjen e tyre, si vlera të pakrahasuara të identitetit kombëtar. Ne do të mbedhemi tek kjo temë diskutimi dhe të tjera të ngjashme me të. Kemi në linjë të drejtë për drejtë Ministren e Kulturës, zonjën Elva Margariti. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne, zonjë Ministre. Mirëmbrëma, faleminderit juve për ftesën. Ngjarja në Apolloni, dëmtimi dhe restaurimi kolonave të nimfeut. Dëmtimi i tyre sipas policisë është bërë gjatë karantinës, pra kishte ndodhur kohë përpara se të bëhej publike. A ishte ndjeni ministria nga policia dhe çfarë masash u morën? Po, e vërtet, dëmtimi i 2 kolonave të fasadës të fontanës monumentale në Apolloni ka ndodhur gjatë periudhës pandemisë. Është zbuluar nga zyra e administrimit të parkut të Apollonisë në datë 13 prill dhe është ndjekur e gjithë procedura sipas protokollit në këto raste, duke lajmëruar menjëherë drejtorinë e policisë vendore në Fier, e cila ka filluar hapat e hetimit dhe çështja ka vajtur dhe në prokurori. Në të njëjtën kohë, drejtoria ka kryer edhe gjitha proceset që duhet të kryej si drejtori, që është evidentimi i dëmit, dokumentimi i tij dhe fatmirësisht është dokumentuar çdo element dhe nuk kemi pasur humbje të elementeve të cilët ndodheshin në vend ngjarje, po themi, dhe nuk ka pasur spostime të pjesëve të dëmtuar ose të thyera larg vend ngjarjes. Zyra e administrimit gjithashtu ka vazhduar procesin e vet burokratik administrativ, që është ajo e hartimit të projektit të restaurimit, që ne tashmë e kemi miratuar dhe lajmi është bërë publik nëpër media pas miratimit nga Këshilli Kombëtar i Territorit për të proces të gjatë që ishte ndjekur. Tashmë që ne flasim, ka mbaruar i gjithë procesi i ringritjes së këtyre kolonave, pra në më pak se 2 muaj kemi përfunduar një proces delikat, të cilin nuk e kemi bërë publik në momentin e parë, për shkakun e një hetimi nga anët e organeve të policisë. Ashtu si në çdo ngjarje tjetër kriminale, edhe ngjarjet e dëmtimit të monumenteve hyjnë në këtë cikël dhe nuk është në interesin e ministrisë ose të shtetit shqiptar, për sa kohë ka një hetim, të krijojmë, po themi, edhe një qasje të tillë mediatike. Por ne, e rëndësishme ishte që qasja të ndishte të gjithë procesin që, siç thash, e ndoqëm, të projektit, të restaurimit, të miratimit në Këshillin Kombëtar, ku ka 15 përfaqësues. Tashmë, ashtu siç thash, në realizimin total të kësaj ndërhyrjeje, që patjetër është një ndërhyrje të cilën nuk do të kishim dashur që të gjendeshim përpara këtij fakti dhe është një akt të cilin që në momentin që u bë publik, patjetër që e kemi dënuar. Çdo akt vandalizmi ndaj monumenteve është një akt që dënohet, por kjo nuk është besoj se nuk është e nevojshme për të shprehur dhe për të elaboruar kaq gjatë që patjetër Ministria e Kulturës i dënon fort. Ndërkohë, jo më larg se para disa ditësh, një tjetër akt kriminal në lidhje me kulturën e lashtë ishte edhe vjedhja në parkun e Apollonisë 2 veprave të lashta, të cilat ishin gati për të shitur, por policia arrestoi autorët në momentin e fundit. A mos tregon kjo, zonja Ministre, që ka një rrjet tashmë të konsoliduar të trafikut veprave antike dhe çfarë po bëhet në këtë drejtim për ta luftuar? Dhe ndërkohë, sa është mundësia e kthimit veprave që janë në listën e Ministrisë Kulturës, por që tashmë ndodhen jashtë Shqipërisë?
Më lejoni t'ju korrigjoj. E para, nga njoftime zyrtare të policisë, asnjëherë nuk ka pasur asnjë përnoncim që objektet janë grabitur në Apoloni dhe ky është një fakt i cili po merr thjesht për masa mediatike dhe nuk ka asnjë lloj baze të mirëfillt reale të ngjarjes se si ka ndodhur. Është e vërtet që keqbërësit tashmë të identifikuar dhe të arrestuar janë në origjinë nga zonat e afërta, por kjo nuk do të thotë që objektet ishin në Apoloni. Dhe vetëm nga dokumentimi që kemi bërë me anë të ekspertëve, nuk na bën të mendojmë që janë pjesë e ndonjë gërmimi të paligjshëm në zonën e Apollonisë ose aq më tepër të jenë vjedhur në fondet tona muzeore. Këtë dua ta theksoj sepse qasja edhe mediatike ndaj lajmeve dhe pastaj jehona dhe shumë vishimi i lajmit merr për masa të cilat shpesh herë nuk i japin as dinjitet, po themi vetë edhe profesionit tuaj si gazetar. Mund të them që patjetër rastet e tilla të cilat evidentohen si rastet grabitjes, po themi të veprave, kanë ndodhur këto kohë, janë evidentuar. Kemi pasur një bashkëpunim shumë të mirë me pikat kufitare doganore, ka një bashkëpunim të gjatë midis institucionit ton dhe policisë të shtetit në të gjithë territorin dhe kryesisht në pikat doganore. Kjo edhe për shkak të një kanali prioritar, ndoshta po themi për llojin e këtij trafikimi, dhe për ne në bazë të ligjit të ri të trashëgimisë, të detyrimeve që ne kemi për përkushjen e kuadrit ligjor, kemi krijuar dhe marrëveshje të plota me policinë dhe trajnime të vazhdueshme me ta. Pra, kjo është një punë që ka nisur kohë më parë dhe që patjetër sot po jep fryte dhe për faktin që dhe vetë policia ose dhe vetë punojësit e drejtorive rajonale ose dhe të muzeve janë më të ndërgjegjësuar dhe arrin dhe të identifikojnë më shpejt edhe në objekte, themi në rrethana jashtë parqeve apo siteve tona. Ndërkohë, nga ana tjetër, numërohen shumë objekte të deklaruara të humbura në këto, duke filluar që nga viti 90, një pjesë e tyre edhe në bashkëpunim me Interpolin jemi në kontakte të vazhdueshme dhe publikime të vazhdueshme, janë 39 objekte të publikuara në faqen zyrtare të Interpolit. Është një fenomen që ka ndodhur dhe nuk është një shtim i grabitjeve, po themi, i kohëve të fundit, është, siç e shikoj ju, një proces i cili në momentin që kemi shtuar hallkat e ndërveprimit me institucionet e tjera, po jep frutet e veta. Zonja Ministre, edhe diçka në lidhje me ndërhyrjen tuaj dhe kërkesën tuaj për saktësinë e informacioneve, në fakt, në lidhje me ngjarjen e pak ditëve më parë, ne po jepnim zë njoftimeve dhe informacioneve që ka dhënë policia e shtetit. Nuk e di, mbase edhe ne duhet ta presim hetimin, por këto janë informacione të dala në mënyrë institucionale. Atëherë, siç ju thash, është ende në proces hetimi dhe si në rastin e Apollonisë do shtoja të njëjtën gjë, do thoja për sa kohë është në një proces hetimi, patjetër që nuk do të ishte saktë që të shpreheshim asnjëra nga palët, se secila ka qenë, po themi, prejardhe, por le të flasin, unë flas në aspektin e ekspertëve, të cilët kanë dokumentuar dhe të cilë është një proces i cili po vazhdon dhe po mbidhen ende informacione për këtë reliev funerar dhe për këtë amfor, me informacionet që kemi deri tani, patjetër që është një proces që do mbarojë dhe do të japi të gjithë rezultatin e duhur. Në pikëvështrimin e deri tanishëm të ekspertëve nuk është Apollonia prejardhja. Prandaj asociimi që unë kam lexuar këto kohë një transformim ndoshta edhe disa komunikatave të shkurtra si në rrjetet sociale dhe në ato mediatike, e kam interpretuar si një deformim paksa të lajmit kaluar kanal pas kanali. Dakord, nismat e Ministrisë së Kulturës për mbështetjen e turizmit kulturor, marrëveshjet që janë bërë me Bashkitë e Gjirokastrës, Durrësit, Krujës për dhurimin e biletave me vlerën zero për të vizituar muzet apo parqet arkeologjike, përmendim këtu edhe uljen e çmimit biletave. Të gjitha këto nisma, çfarë impakti pritet që t'japin dhe në vazhdim dhe cilat kanë qenë pritshmëritë, zonja Ministre? Atëherë, ne kemi pasur që gjatë gjithë vitit 2019, politika madhore e Ministrisë së Kulturës është promovimi dhe shtimi i numrit të vizitorëve në të gjitha sitet tona. Kuptohet që
Kjo ka në fokusin kryesor edhe një burim të shtuar të ardhurash që do të garantohet nëpërmjet numrit të lartë të vizitorëve. Vitin që shkoi kemi arritur të kemi 1 milion vizitor, ka qenë një nga vitet rekord në vizitdueshmërinë e siteve dhe politikat që hartoi Ministria e Kulturës gjatë vitit 2019 ishte rishikimi i të gjithë tarifave të biletave dhe të shërbimeve të shtuara, si për shembull audioguida ose shërbime të tjera. Tarifa këto të cilat do të shkonin detyrimisht në sitet përkatëse në aspektin e mirëmbajtjes. Në vetëm 2 muajt e parë ne patëm në fakt rezultate shumë të prekshme të kësaj politike, të kësaj reforme të re, por që fatkeqësisht me Covidin na u desh ta rishikonim gjërësisht dhe politika jonë tashmë shtrihet në 2 aspekte. Qëndron gjithmonë fakti që sitet tona duhet të vazhdojnë të vizitohen. Mendojmë që edhe në aspektin psikologjik post pandemisë, qasja ndaj monumenteve, siteve të kulturës, sidomos për fëmijët dhe për familjet, do të jetë një ndihmë e madhe, por mbi të gjitha kemi parë edhe ne si ministri, atë që ka bërë qeveria shqiptare me të gjitha bizneset, i qëndrojmë pranë dhe kemi gjetur mënyrën nëpërmjet marrëveshjeve me bashkitë, me disa bashki dhe do të vazhdojmë në vijim, biletat falas i drejtohen njësive akomoduese. Pra, mbështetja jonë qëndron që një turist shqiptar i cili do vazhdojë të qëndrojë në Shqipëri dhe do të vizitojë Korçën, Beratin, Gjirokastrën, Krujën, të mund të shpenzojë akoma dhe më tepër kohë dhe të japi mundësinë që ndoshta të qëndrojë dhe më gjatë për të ndihmuar akoma dhe më tepër një sit akomoduese. Nga ana jonë, kjo do të sjellë gjithashtu që sitet tona të vazhdojnë të jenë të vizitueshme, të mos kthehen në hapësira boshe për shkak të frikës së pandemisë dhe ne të vazhdojmë të mbajmë gjallë dhe të stimulojmë atë që është misioni ynë madhor, që është promovimi i bukurës tonë shqiptare. Do t'ju pyes për restaurimin e monumenteve të cilat janë dëmtuar nga tërmeti. Zhvilluat një vizitë me ambasadorin Juri Kim në Krujë, ku dolët dhe me një marrëveshje, po ndërkohë ka dhe një bashkëpunim me Bashkimin Evropian në fushën e trashëgimisë kulturore në zonat e prekura nga tërmeti. Mund të flasim për afaten në momentin që bisedojmë, në çfarë fazi jemi? Është një punë e cila ka filluar kohë më parë dhe ka filluar me mbështetjen totale të buxhetit shtetit shqiptar, në fakt, sepse hartimi i një sër projektesh zbatimi, projektet për pjesën e konsolidimit, pjesën e emergjencës restaurimit, po hartohen me anë të buxhetit të shtetit dhe kjo ka qenë pjesë e të gjithë vendimarjeve, po themi, të shtetit shqiptar, ashtu si vendima për grantet për strahim, ose dhe për të gjithë hartimin e planeve të detyruara vendore. Ne kemi drejtuar kërkesën tonë institucioneve të ndryshme dhe në fakt bashkëpunimi që ju pat, marrëveshja e mirëkuptimit që ju pat e firmosur tashmë me ambasadën amerikane, u shpreh në fakt që në Bruxelles, që në konferencën e donatorëve, kjo ishte një nga tjetër aplikimet që ne bëm që në javët e para post tërmetit, duke i kërkuar shteteve të ndryshme që të na asistonin në forma të ndryshme ndihme dhe kemi pasur në fakt një bashkëveprim të mirë, sidomos edhe me teknik të ndryshëm, siç kanë ardhur që për pjesën e projekteve, po themi, që në ditët e para post tërmetit. Do vazhdoj një projekt i tillë, sepse ne tashmë kemi hyrë në një fazë edhe shumë të detajuar të projekteve, por mbi të gjitha dhe të po themi të vizionit të madhor se çfarë do të thotë restaurimi i këtyre tërmeteve. Ashtu si dhe për zonat e zhvillimit, nuk kemi menduar që zonat të jenë thjesht zona strehimi, por të jenë zona ku do të jetohet më mirë. Dhe në rastin e monumenteve dhe të siteve tona, të japim një jetë më të mirë monumenteve, do të më thotë që të i rijetëzojmë ato. Do të thotë që një muze të i rijapim një funksion të shtuar, të shtojmë shërbimet në të, dhe për këtë kemi hartuar një projekt shumë të gjerë që shkon për te restaurimit dhe për të cilën jemi në dialog të vazhdueshëm me komunitetin evropian, i cili ka shprehur, Komisioni Evropian ka shprehur angazhimin verbalisht e një dakordësie që mbështetja e tyre të fokusohet në shkolla, në arsim, e cila ka filluar tashmë dhe marrëveshja është nënshkruar, lista e shkollave është mirë përcaktuar nga shteti shqiptar prej kohësh dhe tani po përcaktojmë të gjithë listën e ndërhyrjeve, e cila do jetë transhi i dytë i marrëveshjes me Komisionin Evropian. Jam bashkëbisedime të vazhdueshme dhe me ambasadorin
Dorin Soreka, që beson fort në vizionin ton, që jo vetëm t'i japim një restaurim godinës, jo vetëm të restaurojmë ato dëmet e tërmetit, por të shikojmë çdo element të shtuar të brenda një muzeu, restaurim të elementeve të etnografisë, të shtojmë audioguida, të shtojmë digitalizim, të shtojmë një sër shërbime që do bëjnë të mundur më tepër punësime, më tepër ndërgjegjësim dhe më tepër jetëgjatësi pastaj dhe ndërhyrjeve në këto monumente. Tema që kanë bëjnë ashtu si edhe elementet që kanë bëjnë me kulturën tonë kombëtare, që si rrjedhoi është dhe pjesë e identitetit tonë, kanë gjithnjë interes dhe unë dua të ndroj disi temë, zonja ministre, dhe t'ju pyes për diçka që ngjall gjithnjë sa herë përmendet dhe flitet, artikulohet për të shumë interes. Dotari iranian është në UNESCO tashmë. A mundet Shqipëria të regjistrojë edhe çiftelin, të shpëtojmë të paktën çiftelin, duke parë që lahutën e regjistroi Serbia si të vetëm, paçka se e quajnë gusla, por debati për lahutën ka qenë më imprekt pasi ka të bëjë me identitetin tonë dhe luftën mes akademive të shkencave të dy vendeve, ku ajo serbe në fakt ka prodhuar gjithmonë teori për të vërtetuar lashtësinë e tyre në këto troje, dhe lahuta ishte një nga këto elemente. Ndërsa çiftelia dhe dotari iranian nuk e kanë këtë debat identitar, po themi, deri në këto momente. Gjithsesi, a duhet nxituar në shumë elemente? Më vjen shumë mirë në fakt që diskutohet për kulturën duke prekur të gjithë elementet, të gjitha sfumaturat e kulturës dhe jo vetëm për monumente, siç bëhet, po themi, më së shumti në debatet dhe në polemikat mediatike. Por fakti, kjo ndjeshmëri e shtuar, do thoja unë, ndaj kësaj trashëgimie tonë kulturore, në rastin konkret të çiftelisë, do të ishte, është më tepër një tymnaj e cila nuk ka asnjë bazë reale ose në një shqetësim real, sepse fakti që Irani ka regjistruar në listën e trashëgimisë së tij dotaren, kjo nuk e përjashton absolutisht që ne të bëjmë të njëjtën gjë për çiftelin, dhe kjo nuk do të thotë që autenticiteti i dotarit të mund të mbivendoset me autenticitetin e çiftelisë tonë. Por këtë nuk e gjykojmë ne sot, as në këtë tryezë virtuale, por as unë në një takim të thjesht mbi një çështje të tillë. Këto ka ekspertë të ndryshëm, të cilët lidhen dhe të cilët shqyrtojnë një kërkesë që vjen nga komuniteti. Janë komunitetet ato të cilët këtë ndjeshmëri dhe këtë përcjellje të kësaj ndjeshmërie të elementeve kulturor duhet ta dokumentojnë, duhet ta përmbledhin në një kërkesë të mirëfillt sipas kritereve të UNESCO-s, të njëjtën gjë që kanë bërë komunitetet në Iran për të çuar përpara dotarin e tyre. Megjithatë, Ministria e Kulturës ka marrë gjithmonë një rol jo vetëm pritës, por edhe një rol aktiv, dhe patjetër që Ministria e Kulturës, atje ku ka parë një mundësi në komunitet, një dëshirë të vogël, ka ndihmuar për ta çuar përpara, edhe pse nga ana formale dosja duhet të hartohet dhe duhet vit të shqyrtohet në ministri. Prandaj puna jonë në fakt ka shkuar përpara këto kohë dhe ne kemi çuar përpara kërkesa të ndryshme për paraqitje dosje në UNESCO, të cilat shkojnë si nga Vallja e Tropojës, në festivalin e Gjirokastrës, në Xhupletën, edhe jo më pak, edhe pse jo dhe në fotografinë e Marubit. Në fakt, më pak që sapo ju përmendët, doja t'ju pyesja, çfarë pritshmërish ka? Domethënë, edhe ndjeshmëria që ju përmendët pak më herët, zonja ministre, besoj krijohet dhe nga një farë perceptimi, sepse në raste të tilla kur ka një ndeshje në thonjza midis dy kulturave, dy vendeve, dy shteteve, ka një perceptim sikur ndikon fuqia një shteti, mbas edhe lobimi, si funksionon në të vërtetë? Kjo ka të bëjë tërësisht me një dokumentim dhe shumë shkencor dhe teje të gjatë dhe të elaboruar, kur flasim për dosjet e jo materiales, ndjekin një proces të gjatë UNESCO-s dhe ne jemi më pas në komunikim të vazhdueshëm me ta që dosja të jetë e plotësuar sipas çdo kriteri, të paraqitet me çdo element të plot ashtu si UNESCO e kërkon. Për ne ka qenë një diskutim shumë i gjatë, për shembull dhe një punë e palodhur nga ana e Ministrisë së Kulturës, që u finalizua në fakt me liçenin e orit që u kthye në një dosje UNESCO të finalizuar. Në një moment dukej sikur ajo punë disa vjeçare po sfumohej, sepse disa element kishin nevojë për shumë më tepër informacione dhe të pasqyroheshin më saktë sidomos nga ana e komunitetit, dhe ne këtë e bëm totalisht dhe do ta vazhdojmë ta bëjmë për çdo dosje
me cilën do aplikojmë në UNESCO. Ka disa elementë, siç thash, për shembull fotografia e Marubit, është një nga ato elementet e jo materiales që është paksa e vështirë që ta fokusosh dhe ta fusësh në një, po themi, në një shtyllë specifike, në një pjesë të memorjes. Megjithatë, ne edhe atë do ta çojmë përpara, sepse mendojmë fort që është një element i fort identitar shqiptar. Prandaj po thoya është një aspekt shumë teknik edhe shumë profesional. Ne kemi ekspert të pakt e vërtet në Shqipëri, kemi Akademinë e Shkencave që na mbështet totalisht në pjesën e hartimit të këtyre dosjeve, e kemi së fundi, kam parë në kërkesat që kanë ardhur në ministri, edhe të rinj që tashmë janë afruar dhe janë kthyer nga vendet ku kanë studiuar ose ku kanë punuar me një eksperiencë të shtuar në këtë fushë dhe ne i kemi mirëpritur për të qenë pjesë e një stafi të shtuar dhe jashtë ministrisë. Një nga informacionet, një nga lajmet më të kënaqshme, po e quaj unë i ditëve të fundit, ka qenë zbulimi i varrit i lirë në Himar, i kohës bronzit, dhe i pari sit arkeologjik i zbuluar në këtë zonë. Duam të pyesim çfarë domethënie ka për Shqipërinë sipas jush dhe ç'mund ta thoni më shumë për zbulimin ose detajet cilat ne nuk i kemi marrë ende. Është në fakt një zbulim i cili daton që në 2018, paçka se tashmë mori formën më të plot, po themi vizive dhe më të prekshme, po themi dhe nga vetë banorët. Por në 2018 ne kemi ndeshur gjatë një projekti zhvillimor që shpesh herë fillon me fazën e një hulumtimi arkeologjik dhe me anë të këtyre gjetjeve kuptuam që afër projit kishim një varresë të tirë tumulare dhe për cilën ndaluam punimet zhvillimore dhe filluam dokumentimin plot të gjithë koncept projektit se si duhet të zhvillohej gërmimi në mënyrën më të saktë që të mund të kishim atë që tashmë kemi, një gërmim shpëtim dhe gjatë përfundimit të këtij koncepti projektit arritëm të kishim dhe fazën e dytë që siç ju thash i dha po themi fytyrën më të plotë të gjithë kësaj gjetje. Ne kjo konfirmon patjetër një prezencë të rëndësishme në territorin tonë, nuk është e para në këtë territor, në territorin shqiptar, sepse gjenden të tilla në Korç, në Elbasan, në Shkodër, në Mat, pra janë të shpërndara, patjetër kjo ka një dimension të konsiderueshëm dhe gjendja në të cilën është gjetur është një gjendje e mirë mbajtur, kuptohet që puna e shtuar e institucionit tonë do të jetë ajo e konservimit të mëtejshëm. Fakti që ndodhet pranë një proji është një vështirësi tejet e madhe për këtë gjetje arkeologjike, pasi është tërkohën e rrezikuar dhe kjo ka qenë edhe pse ne në 2018 gjetja nuk e kemi vënë menjëherë në dukje, pasi kemi hartuar, siç ju thash, të gjithë projektin e plot për ta ndërlidhur më së miri me këtë prezencë natyrale, të cila në një farë mënyre do ta dëmtonte monumentin. Të gjithë dokumentimin e gjetjeve brenda varreve tashmë ka filluar të gjithë procesin të dokumentimit dhe të studimit dhe do na çojë me siguri në përfundime më të sakta që të mund të shprehemi mbi vlerat historike dhe identitare të vendit tonë. Dua të them që për ne është e rëndësishme që të shtohet ky lloj ndërgjegjësimi dhe filloj të flitet më tepër për konservimin edhe faktin që këto të jenë të vizitueshme më pas nga jo vetëm nga banorët, por edhe nga turistë të shtuar. Kjo është ajo që kemi folur gjithmonë si një element vërtet i rëndësishëm që do të jepte një tjetër potencial zhvillimi Shqipërisë nëpërmjet arkeologjisë. Pse nuk ka një masivitet ekspeditash gërmimi në Shqipëri nga grupe arkeologësh shqiptar për të zbuluar historinë tonë të lashtë? Ose ka ndonjë gërmim aksidental teksa bëhet ndonjë rrugë, ose ndonjë grup i huaj që di mirë hartën tonë dhe vjen me programin e tij? Kam përshtypjen që keni një kanal informimi jo shumë të saktë, sepse nuk qëndron kjo sipas jush.
Jo, absolutisht. Jo më larg se në mos gaboj 2 javë më parë në Këshillin Kombëtar të trashëgimisë materiale kemi miratuar mbi 30 projekte të sjella nga Instituti i Arkeologjisë. Instituti i Arkeologjisë është institucioni më elitar, po e quajmë, në territorin e Shqipërisë, i cili harton të gjithë projektet e arkeologjike të gërmimit, të shpëtimit, të konservimit, dhe pjesa më e madhe e tyre janë profesor të nderuar shqiptar që janë të shpërndarë në kudo në territor. Kjo bëhet në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës dhe mbi të gjitha bëhet në bashkëpunim edhe për të krijuar një plan më të qëndrueshëm të gjithë këtyre gërmimeve, pasi siç thash, faza thjesht e një gërmim studimi në vetvete nuk do t'i sillte benefite të shtuara shtetit shqiptar. Prandaj ne bashkë me Institutin e Arkeologjisë hartojmë së bashku një plan gërmimesh duke e ditur dhe ku ne do të kemi potencialisht dhe po themi financime të mëtejshme nga shteti ose nga donator të huaj. Dhe të gjitha këto duhet të futen në një kuadër më të gjerë që është plani i menaxhimit të këtyre siteve arkeologjike. Ne kemi së fundi... Në fakt, për të plotësuar dhe pyetjen e fundit që ju drejtova, zonja ministre, kemi tregues për këtë, pra o janë bërë gërmime dhe zbulime aksidentale si pjesë e punimeve të projektit TAP, zbulime aksidentale nga grupe polake, për shembull siç ka qenë ai vitit 2018 në afërsitë Bushatit, nëse jam korrekt. Nuk i quaj aksidentale, janë absolutisht jo aksidentale. Më leni të theksoj që dhe në rastin e ndërhyrjes më së fundit, për shembull në Kalanet e Pelenës, ne në Këshill herën e fundit vendimi që morëm është ndalimi i të gjithë implementimit të projektit madhor të nevojshme, sepse flasim për një rrjet ujësillës kanalizime për banorët e Kalaset e Pelenës, por pikë së pari hartohet një projekt i mirëfillt shpëtimi arkeologjik ose dhe studimi arkeologjik. Këto nuk janë rastësore, ashtu siç thash, këto janë të mirë ndërthura në pjesë e një sistemi më të gjerë planifikimi të territorit, ashtu siç planifikohet që në planet vendore se ku do të jenë zonat me potencial arkeologjik, më pas vazhdojmë me hartimin e projekteve, miratimin e projekteve nga ana jon, nuk janë absolutisht rastësore dhe ne jo më kot hapi më i fundit që kemi ndërmarr pikërisht për t'i dhënë këtë kuadër ligjor të saktë është planet e menaxhimit të siteve arkeologjike. Bashkë me ADF-n kemi miratuar së fundi planin e menaxhimit të Durrësit, të amfiteatrit të Durrësit. Çfarë do thotë kjo? Ne do të hartojmë një herë më së miri se cila do të jenë të gjitha kriteret dhe cila do të jenë të gjitha fazat dhe etapat për të ndërmarrë më pas gërmime arkeologjike, po për ne finalizimi do jetë për ta kthyer në një sit të turizmit kulturor dhe pse jo, ashtu siç kemi kërkuar dhe ekspertëve të cilët kanë filluar të hartojnë termat e referencës për planin e menaxhimit, kemi kërkuar që kjo të jetë dosja e ardhshme e UNESCO-s. Flasësh për kulturën është gjithnjë më shumë kënaqësi se sa të flasësh për politikën, ne ju falenderojmë për kohën që na kushtuat në këtë bisedë, zonja ministre. Faleminderit juve gjithmonë për ftesën, edhe jam gjithmonë e gatshme t'ju kënaq me biseda të tilla mbi artin dhe kulturën. Ju uroj një mbrëmje të qetë. Edhe unë. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare të nderuar shikues, do të kthehemi pas pak. Do të flasim për të tjera zhvillime, teksa pritej që dosja për ish kryeprokurorin Adriatik Llalla të kalonte për gjykim, gjykata e rikthen atë në SPAK për hetime të mëtejshme. Prokurorisë posaçme i kërkohet të verifikojnë transaksionet bankare të ish kryeprokurorit, i cili akuzohet për mos deklarim të pasurisë. Gjykata e posaçme kthen në SPAK për hetime shtesë dosjen penale ndaj ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Llalla, i akuzuar për mos deklarim të pasurisë. Vendimi u mor këtë të njëjtë në përfundim të seancës paraprake të çështjes. Gjykata vendosi të pranojë pretendimet e ngritura nga avokati i Llallës, Sokol Hazizaj, për nevojën e kryerjes së disa veprimeve hetimore të pakryera nga SPAK. Burime pranë gjykatës së posaçme konfirmuan se prokurorët e SPAK duhet të verifikojnë transaksionet bankare për shitjen e disa pronave të paluajtshme të ish kreut të prokurorisë së përgjithshme. Një tjetër detyrë e caktuar nga gjykata për SPAK është marrja në pyetje një personi mik i familjes Llalla që pretendon se i ka paguar në formë dhurate ish kryeprokurorit 3.000 euro shpenzime spitalore për lindjen e djalit të tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës.
Seanca paraprake e radhës, ku do të vendoset nëse dosja do të kalojë në gjykim, do të pushohet apo do të kthehet për plotësim të hetimit, do të zhvillohet në muajin nëntor. Hetimi ndaj ish numrit 1 të prokurorisë në vend nisi më shumë se 2 vite më parë. Fillimisht ai u dyshua për 4 vepra penale, mosdeklarim të pasurisë, mosdeklarim të hollash në kufi, pastrim parash dhe shpërdorim detyre. Në mbyllje të hetimit, SPAK mundi të bazojë në prova vetëm një nga akuzat, ato të mosdeklarimit të pasurisë. Sipas kodit penal, kjo vepër dënohet me gjobë ose me burgim deri në 3 vjet. Qëndrimi në burg nuk e ka lënë larg të lasheve me ligjin. Vladimir Gjutën i arrestuar në janar me një armë pranë selisë Partisë Socialiste. Ai akuzohet për kanosjet zyrtarëve të burgut 313 dhe goditjet punonjësve të policisë. Për këtë shkak, gjykata e Tiranës caktoi një mas të re sigurie arrest me burg për të. Vladimir Gjuta qëndron në qeli prej janarit, pasi u kap me një armë me vete pranë selisë së Partisë Socialiste, por këtë të njëjtë, gjykata e Tiranës caktoi një tjetër mas sigurie arresti në burg për të. Ai akuzohet për kanosje dhe goditje për shkak të detyrës, vepra të kryera brenda burgut 313, gjatë kohës që vuan paraburgimin. Sipas prokurorisë së Tiranës, pasi është kyçur në paraburgim, ai ka kërcënuar me një letër drejtorin e burgut, duke i thënë se ishte më i forti. Për këtë është dërguar në izolim dhe mëtej i është kërkuar të dilte para një komisioni disipline. Teksa duhet të jepte sqarime, Gjuta ka shkelmuar tavolinën e komisionerëve si dhe i ka sharë, fyer dhe kërcënuar me jetë. 2 javë më vonë, Gjuta ka goditur një nga punonjësit e policisë së burgut. Sipas dosjes së prokurorisë, policia i ka hapur derën e qelisë për ta shoqëruar atë në kryerjen e një telefonate, por ka marrë një grusht në fytyrë nga Gjuta. Ndërsa në 31 janar, ai ka tentuar të godas me grusht shefin e regjimit të 313-ës. Ndonse efektivi është shmangur, teksa e kanë neutralizuar të paraburgosurin, Gjuta i ka kafshuar gishtin njërit prej policëve. Në dëshmitë e dhëna për hetimin, një nga punonjësit e sigurisë ka rëfyer se Gjuta është problematik me bashkëvuajtësit dhe me punonjësit e shërbimit. Për këtë shkak, sipas tij, të gjitha veprimet në lidhje me këtë të paraburgosur bëhen në praninë e grupit të sigurisë. 82 raste konfirmohen të infektuar me COVID-19, numri më i madh i rasteve të reja është në Tiranë, ndjekur nga Shkodra dhe Kuksi. Ndryshe nga disa ditë me radhë, 24 orët e fundit nuk janë shënuar humbje jete, por shifrat e terapisë intensive dhe pacientëve të intubuar janë rritur. Nga 84 pacientë të shtruar, 11 janë në terapi intensive, ndërsa 6 në gjendje të rëndë në intubim. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze. Është rritur numri të shtruarve dhe rëndohet situata shëndetësore e pacientëve në terapi intensive. Aktualisht janë të shtruar 84 pacientë, 11 pacientë janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 6 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 401 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 82 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 30 raste në Tiranë, 11 në Shkodër, 6 në Kukës, 5 në Elbasan, nga 4 raste në Bulqi, Skruj, Berat dhe Malësi e Madhe, nga 3 raste në Kavaj, Përmet, 2 në Korç, nga 1 rast në Puk, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Tepelen dhe Dibër. Që nga fillimi i epidemisë janë kryer 31.093 testime molekulare dhe serologjike. Në 24 orët e fundit janë shëruar 41 qytetarë, duke e çuar në 1832 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në vendin ton aktualisht janë 1273 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se situata nga virusi është serioze. Në spital ka raste të rënda edhe në moshat e reja, thot ajo, që gjithashtu i bën thirrje popullatës dhe bizneseve të respektojnë masat, pasi është e pamundur që të vendoset policë në çdo shërbim. Koronavirusi nuk është lojë dhe as konspiracion. Ky është qëndrimi i ministres së Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila i kërkon popullatës ta marrë seriozisht situatën. Nga foltorja e parlamentit, ministrja deklaroi se virusi po shkakton komplikacione të rënda edhe tek moshat e reja. Në spitalin infektiv, sot janë 6 persona të intubuar. 3 prej cilëve janë në mosha fare të reja, 45, 46, 49 vjeç. Kjo nuk është lojë, kush e konsideron lojë apo konspiraci
këtë virus të rrezikshëm na rrezikon të gjithëve. Ministri e Shëndetësisë kërkoi nga qytetarët dhe bizneset të respektojnë masat mbrojtëse për të mos u kthyer në izolim dhe as për të futur në kolaps sistemin shëndetësor. Thirrje për gjithë ata të cilët duan të bëjnë ekonomi, duan të bëjnë turizëm, duan dhe të pushojnë, por mbi të gjitha duam shëndetin më shumë. Nëse s'ka shëndet, s'ka ekonomi. Nuk do izolohemi, nuk do mbyllemi, nuk do marrin masa, por nëse ne duam që të vijojmë të jemi dhe të gëzojmë lirit tona, duhet të zbatojmë rregullat e thjeshta. Manasiliu kërkoi miratimin e masave administrative, gjop deri pezullim me aktiviteti për subjektet përgjatë Bregdetit që shkelin rregullat e pandemisë. Por paraardhësi i saj ish ministri Ilir Beshaj nuk kurseu kritikat ndaj qeverisë së tij për mungesë rregullash dhe kontrollesh në Bregdet në këtë kohë pandemie. Për të vendosur rregull të veçantë, një situatë super të veçantë në stacionet e plazhit. Por që atëherë deri më sot në fakt nuk është vënë ende asnjë gjop. Dhe qeveria nuk mund të justifikohet me faktin që ende s'ka mbaruar shpërndarja e gjithë stacioneve të plazhit sipas rregullit të këtij viti. Nëse ka mbaruar në gjysmën e tyre, le të fillojë kontrolli. Ka qenë në muajin maj që ndalohen përdorimi i pishinave publike. Por çdo fundjavë pishinat publike përdoren. Betejë me Covidin është betejë në territor. Por kërkohet padyshim që trupat inspektuese të jenë në krye të detyrës. Ish ministri i Shëndetësisë vjoi kritikat edhe për vonesat në hartimin e ligjit për lëndët biocide, të cilat përdoren për dezinfektimin, veçanërisht përgjatë vijës bregdetare. Sipas Beqajt, edhe pse jemi në pandemi, sasia e lëndëve dezinfektuese të importuara është sa gjysma e 6 mujorit të vitit të kaluar. Neglizhenca ndaj masave kundër përhapjes Covid-19 vihet re thuajse në të gjitha qytetet e vendit, mes shifrave gjithnjë në rritje të personave të infektuar. Disa qytetarë shprehen se po bëjnë sa munden për të respektuar masat mbrojtëse, ndërsa të tjerë ende nuk janë bindur se virusi po qarkullon dhe po infekton. Rritja e rasteve të personave të infektuar me Covid-19 thuajse në të gjitha qytetet e vendit nuk po shoqërohet me ndërgjegjësim të njerëzve. Do të fundit vazhdojnë të tregojnë indiferent ndaj masave mbrojtëse, madje nuk mungojnë as rastet kur me vedije të plot, shprehen se nuk janë dakord të mbajnë masat mbrojtëse, pasi ende nuk kanë parë persona të infektuar. Jo, nuk më shqetëson, se s'ka smundje, s'kam parë njëri. Nuk di gjë për këtë punë. Kam marrë, thjesht kam punë të mia. Po gjithsesi s'kam parë gjë për çat. Tashi faktikisht nuk e kam përdorur, po fillimisht e kemi përdorur. Tashi që u hap prapë nga pandemia, nuk e kam përdorur. Në Elbasan ditët e fundit po vëret një shtimi i rasteve të infektuar me koronavirus edhe në radhët e bluzave të bardha, ku mes 33 rasteve aktive që janë në këtë qytet, 8 janë personel mjekësor, prej të cilëve 2 mjek dhe 6 infermier. Ndërkohë edhe në Kukës, qytetarët ende nuk janë të ndërgjegjësuar sa duhet për rrezikun e infektimit, pavarësisht shtimit të rasteve nga dita në ditë. Shif, në asnjë institucion nuk përdoren maskat. Grumull njerëzish, në për kafe, në për rrugë, në për morta, në për darsma. Sa një sensë nuk shifet, një smoje pa të dukshme. Bolë rrugona për shqe që bojmë, ka ta shkujmë, ka ta fëmë vetin. Lutë në Allahit, Zotin a rujt, Zotin a falë. Sipas drejtuesve të shëndetit publik në Kukës, shumica e rasteve të konfirmuara pozitive me Covid-19 janë raste kontakti, por ka edhe vatra të reja. Përgjithsisht vjet re që rastet kanë lidhje me njëra tjetrën, kemi vetëm një rast i cili nuk dihet akoma ku mund të jetë infektuar. Rastet e tjera janë vijimi i zinxhirit të mëparshëm ekzistuar. Aktualisht në Kukës janë aktiv me koronavirus 32 persona. Shkojmë në publicitet, do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në ditarin e mbrëmjes këtu na 2 CNN. Qeveria dhe Partia Demokratike janë përplasur në një debat në distancë për rrugën Milot Fier, të shpallur nga majoranca që do të ndërtohet me koncesion. Sipas drejtorit të kabinetit të Partisë Demokratike Dorian Teliti, kostot e rrugës janë të tejfryra, duke marrë parasysh se mbi gjysma e rrugës është ekzistuese.
Kemi qenë ne ata që kemi ndërtuar rrugë dhe infrastrukturë dhe do të jemi ne përsëri në të ardhmen që do ta bëjmë të gjë. Por ama, çdo infrastrukturë, çdo rrugë duhet të ndërtohet bazuar në koston e tyre reale. Nuk mund të ndërtohen rrugë me 20 milion euro kilometri linear, siç na prezanton kryeministri ne, aksin e ri, rrugën e re, të dhënë me koncesion Milot Fierin. Jo, nuk kemi një rrugë 20 milion. Mos doni që të përmend shifrat e rrugës së Kombit, se sa ka kushtuar 1 kilometër në rrugën e Kombit. 13 milion e. Doni t'ju them se kontrata nga ajo e lidhura fillestare është mbyllur me 65% të vlerës në shkelje të çdo parimi dhe të ligjit shqiptar. Çdo vendim i ndërmarr nga kjo qeveri gjatë 12 muajve të fundit do të kalojë në sitën e lishmërisë. Nuk do të njihet nga qeverisja e ardhshme asnjë vendim i ndërmarrë i cili bie ndesh me interesin publik, i cili bie ndesh me lekët tona, me interesin tonë përbashkët, me buxhetin e shqiptarëve, i cili bie ndesh me xhepin e konsumatorëve shqiptarë. Se më pëlqen shumë kur thoni, kur të vim ne, do prishim këtë, do shkatrojmë atë, e çmendët këtë popull. Megjithatë në atë rrugë do ta ndërtojmë dhe ç'është më e bukura, përveç shqiptarëve që do ta shijojnë, do ta shijoni dhe ju me automjetet tuaja luksoze. Dhe kur të kaloni zëdhënësit e Qametit, do thoni e paskanqar, se të njëjtën gjë bëni dhe sot kur kalonin bypassin e Fierit. Shumë bizneset vogla rrezikojnë falimentin për shkak të mungesës së xhiros. Nga ana tjetër edhe qytetarët janë të pasigurt dhe nuk shpenzojnë përveç se për nevoja bazike. Kriza e pandemisë së koronavirusit po vë në pikpyetje mbijetesën e shumë bizneseve të vogla në vend. Përballë mungesës së klientëve dhe pasigurive të shtuara, tregtarët e vegjël shprehen pesimist për të ardhmen dhe shumë prej tyre i friksojnë një faliment i të mundshëm. Ne vim shpejt, e mbyllim dhe hikim pa bërsefte. Ka pas raste që siç e kemi hapur, e kemi mbyllur dhe kemi ikur. Keni hasur vështirësi në shlyerjen e taksave? Sa të duash, po manovrojmë. Sot punojmë, do me thënë, nesër ja marrim borxh njërit, nëse do vazhdoj kështu, do t'i mbyllim gjithë bizneset. Para pandemisë ishte pak më mirë, kurse kur filluan pandemia që na ra kjo pandemi, filloi që të bjerë edhe puna dhe situata që ke vështirë, rastet po rriten akoma dhe më shumë edhe me këtë të ardhmen që mund vi, pasiguria është. Me pak frikë, domethënë jo sikur zakonisht, por kanë ardhur. Ekziston frika. Edhe shoh siç është edhe vetë nuk ka shumë njerëz. Edhe ka pasur, por jo, si situata është shumë e rëndë. Pasiguri të mëdha nga ana tjetër në këtë periudhë ndjehen edhe te qytetarët, të cilët kanë orientuar të gjitha shpenzimet e tyre për nevojat bazike. Një përkeqësim i situatës së pandemisë do të vinte në vështirësi buxhetet e tyre familjare. Gjendja i ka qenë ajo është, se do përkeqësohet situata, po nëse vazhdon kështu, nuk e di ç'të them. Duke shtridor, si thënë, me kërë pandemi që kalum njeri ishte shumë vështirë, pa punë. Mora vetëm pagën e luftës, dhe më thonë, edhe me ato, si që morëm lava me ato 3 muaj që ne kishim detyrime, dhe më thonë, jo qeraja shpiste, jo drita ujë. Teksa bizneset po gjenden në vështirësi të mëdha, rimëkëmbja e tyre duket se do të kërkojë shumë kohë. Kjo pasi qeveria ka njoftuar se nuk ka një plan afatshkurtër për ngritjen e tyre. Banka e Shqipërisë konstatoi një rënje të fortë besimit në ekonomi, një tregues që sipas zëvendës guvernatores së Bankës Qendrore Natasha Ahmetaj reflekton situatën aktuale ekonomike ku Shqipëria po kalon krizën më të fortë të 20 viteve të fundit. Rënja e besimit të biznesit dhe konsumatorëve reflekton gjendjen reale të ekonomisë shqiptare. Zëvendës guvernatoria e Bankës së Shqipërisë Natasha Ahmetaj deklaron se vendi po kalon krizën më të vështirë të 2 dekadave të fundit, një krizë që pritet të zgjasë në kohë. Ekonomia shqiptare po përballet me një vështirësi të niveleve më të shtuara, të paktën gjatë 2 dekadave të fundit. Ne e shikojmë këtë në një rënje të rëndësishme në nivelin e investimeve, konsumit, po dhe eksportit, e cila fillimisht u shkaktua nga një faktor egzogjen që ishte pandemia, por tani, mbas përfundimit të mbylljes ekonomike dhe mbylljes të distancimit social, vazhdon të mbahet gjallë kjo rënje për shkak të faktorëve endogjen që vijnë nga rënja në nivelin e të ardhurave.
Ekspertët e ekonomisë gjykojnë si të gabuar përgjigjen e qeverisë për rimëkëmbjen ekonomike. Sipas tyre, kjo krizë lind nga konsumi i dobët dhe të ardhurat e munguara të qytetarëve, ndaj nuk mund të zgjidhet me investime publike. Për çdo mas të marrë, ekspertët i bëjnë apel qeverisë për kujdes me rritjen e nivelit të borxhit. Investimet të mëdha në infrastrukturë nuk janë alternativa zëvendësim i investimeve të nevojshme për shpëtuar sektorët prodhues të ekonomisë. Pra, ne kemi një industri dhe një ekonomi që vazhdon që të mbetet në ngërsh dhe e paralizuar. Dhe prioriteti që ne duhet kemi është për të agjendën sociale të vazhdojmë që të mbajmë zinxhirët e ekonomisë, këtë motorin e ekonomisë të ndezur. Ne nuk duhet, si me thënë, këtë deficit buxhetor të arrisim kaq shumë dhe ta izarojmë brenda aktivitit, sepse kriza do të jetë afatgjatë. Të gjitha studimet e parashikojnë një krizë më afatgjatë se sa viti 2020 dhe 2021 që do të vazhdoj kriza, ndoshta edhe për te 2021-shit. Prandaj ne duhet jemi të kujdesshëm me deficitin buxhetor dhe me kufirin e borxhit publik, sepse do të na duhet edhe vitin tjetër të marrim borxh, nuk duhet ta izarojmë tërësisht këtë vit. Banka e Shqipërisë shpreh qëndrimin që politikat afatgjata të qeverisë të kombinohen me masa afat shkurtra që ndihmojnë në një rimëkëmbje të shpejtë, ndërsa për ekspertin Selami Xhepa, ekonomia duhet të shfrytëzojë momentin dhe të riorientohet drejt sektorëve të rinj, si bujqësia apo prodhimi. E ndikuar nga pandemia, qeveria propozoi 2 paketa financiare në ndihmë të qytetarëve dhe biznesit, ishin 26 miliard lekë, të cilat mendoi se do të zbusnin goditjen që shkaktoi kriza nga izolimi dhe karantina. Një paketë adresonte përballimin e pagave të punonjësve nga ana e biznesit dhe lëvrimin e kredive, po prap për këtë të fundit. Sot, mbi një muaj pas hapjes së ekonomisë, në fakt mbetet e paqartë se çfarë impakti ka patur kjo lëvizje e qeverisë. Ne kemi të ftuar në studio gazetaren Aleksandra Bogdani nga Birn, e cila së fundmi ka zhvilluar një investigim për mënyrën se si janë shpërndar paratë e propozuara nga qeveria nëpërmjet paketave tek biznesi. Aleksandra, mirëmbrëma, faleminderit që jemi. Mirëmbrëma Arlind, faleminderit për ftesën. Duam ta nisim me një pyetje të thjeshtë. Ku shkuan paratë që qeveria vuri në dispozicion për biznesin gjatë pandemisë? Po, sigurisht e biznesi shkuan, po nga lista që unë kam arritur të marrë nga Ministria e Financave që nuk ishin të plota, pra nuk janë të gjitha kredite dhëna nga bizneset deri në kohën që ne jemi ose deri në fund qershorit. Pra ne arritëm të marrim një listë me 236 kreditë të miratuara përmes një kërkese për drejt informimin në Ministrinë e Financave, me një shumë totale të miratuar për 3.9 miliard lekësh, pra kuptohej që shuma që qeveria ka miratuar, pra që tha 2 linja kredish për 26 miliard lekësh, në fakt biznesi ka tërhequr një pjesë shumë të vogël të saj. Nga të dhënat që ne arritëm të merrnim nga Ministria e Financave, në fakt pjesa e luanit ose gati gjysma e këtij fondi, të cilët ne kishim dispozicion, u ka shkuar vetëm 10 kompanive. 10 kompanive të mëdha në Shqipëri, po cilat janë gjithashtu dhe fituese koncesionesh. Pjesa tjetër e fondit është ndarë për industrinë fason, e cila ka qenë numerikisht më interesuara, por kanë qenë diku te 44 kompani të industrisë fason që kanë aplikuar, që kanë marrë këto kredi, por sigurisht shuma e tyre në dispozicion ishte goxha më e vogël se shuma e fituar, pra për 1.9 miliardësh që morën vetëm 10 kompanitë koncesionare. Pjesë prape kredis, pra e instrumentit garancisë sovrane janë bërë kompanitë e ndërtimit, janë bërë gjithashtu pak kompani mediatike, mund të them që kanë qenë vetëm 7 mediat, cilat u janë miratuar 7 kompani mediatike, cilat u janë miratuar kreditë të tilla. Ajo që mua më bëri abi është që turizmi ka qenë një ndër fushat më të prekura gjatë kohës pandemisë, me mungesë turistësh, me hotelet mbyllura për një periudhë shumë gjatë. Në fakt kanë qenë vetëm 5 kompani të cilat i kanë përfituar këto deri në fund të majit, kanë përfituar kredi me interes zero deri në fund të majit nga fusha e turizmit, pra hoteleri dhe turizëm, ajo që mund të konsiderohet. Ka qenë një qasje e tillë për shkak të dëshirës së operatorëve turistik, kjo çfarë mund të themi në këtë pjesë? Unë nuk di të them më shumë çfarë nuk ka funksionuar, po kishte disa kritere për të përfituar këto kredi ku duhet thënë që taksa paguesi subvencionon vetëm interesat e huave. Pra, bizneset shkojnë aplikojnë në bankë dhe qeveria mori përsipër të garantonte të paktën në linjën e parë të garancisë 100% të principalit, si dhe të subvenciononte 100% interesat e huave mbi këto kredi. Nuk e di se sa kompani kanë aplikuar, por dihet që ky fond nuk shkoi në mënyrë të barabartë të gjitha kompanitë,
ose të gjitha kompanitë e interesuara që ishin në krizë, sepse kishte një kusht aty shumë specifik që kompanitë cilat kanë kredi me probleme në banka nuk mund të aplikonin më. Pra, teorikisht ato që ishin më të dopta ose që janë më të dopta financiarisht nuk u bën pjesë e linjës garancisë sovrane në këtë, të paktën pjesë e këtij programi. I gjithë fondi vënë në dispozicion nëpërmjet paketës, sidomos asaj të dytë, pra nuk është totalisht i përthithur, ti po thua edhe për shkak të filtrave dhe te paketa e parë, Ministria e Financave ka nxjerrë shifra të tjera deri në fund të qershorit, pra ne kemi vetëm një pjesë, arritëm gjeni vetëm një pjesë të listës, ose ajo na vun në dispozicion. Ministria thotë që nga linja e parë e garancisë, e cila ishte 11 miliard lek, pra sipas qeverisë ishte 11 miliard lek, ajo ku subvencionohen të gjitha interesat e huave, janë përthithur deri në fund të qershorit shuma prej 6.3 miliard lekësh. Pra ka një nuk është tërhequr nga ana të paktën të themi e kredimarësve në këtë rast e kompanive, i gjithë fondi i vendosur në dispozicion, sepse këtë e dim bankat dhe kompanitë në këtë rast, nuk jam shumë e qartë. Por shumica e kompanive janë ankuar ama edhe për burokraci, edhe për probleme në aplikimin e kredive, edhe për faktin që procedura për shumë prej tyre cilët kishin aktualisht kredit të tjera në banka ka qenë më e vështirë se sa një pjesë e kredive të tjera. Pra, ka pasur sipas Ministrisë Financave diku tek 521 kompanit cilat e kanë përfituar atë deri në fund qershorit. Lista që ne kemi pasur ka qenë me 217 kompani dhe disa prej kompanive kishin marrë 2 ose deri në 3 linja kredie dhe çuditërisht prap ishin po themi te top 10 lista e 10 kompanive të cilat ishin dhe përfituesit më të mëdhenj të këtij fondi. Aleksandra, në të gjithë të dhënat që ti ke patur në përduar në lidhje me këtë investigim, ka patur një selektim apo një skarcim, po përdor këtë termin në zhargon, për shkak të filtrave dhe problemet që kemi mësuar nëpërmjet kolegëve të ekonomisë, pra që lindi mes miratimit të kredisë dhe lëvrimit të saj. Çfarë mund të themi? Unë nuk jam, do të thënë, qëllimi i shkrimit ishte në fakt transparenca, sepse publiku ka drejt di se ku shkojnë një pjesë e parave. Nga ana tjetër për pandeminë, për masat e marra gjatë kohës pandemisë, është folur shumë, si nga ana e kryeministrit, si nga ana e shumë aktorëve tjerë të shoqërisë. Vështirësitë kanë qenë të shumë llojshme për pjesën më të madhe të biznesit, as diskutohet, por qëllimi i këtij shkrimi ishte, po themi pastërtisht, transparenca. Publiku duhet di se ku shkojnë parat e tyre. Të dhënat edhe për mua ishin habis, sepse ti shikon që nga një fond prej 3.9 miliardësh, vetëm 10 kompani nga 217 kompani marrin gjysmat. Këtu ka një problem. Ata që janë më të fortë, po marrin prapë më shumë. Ata që, po themi, kanë ndërkohë kontrata për punë publike me qeverinë, cilat financohen pjesërisht nga buxheti i shtetit, prapë duket që janë më të avantazhuar në këtë skemë. Minimalisht është një tregues. Po them, të paktën numerikisht ky ishte një tregues. Pra, nga i gjithë fondi ti shikon që vetëm 10 kompani, cilat janë në një farë mënyrë të afërta me qeverinë dhe me kryeministrin Rama për shumë arsye, cilat është një histori e gjatë nëse ne do fillojmë të flasim për koncesionet dhe problemet që ato kanë pasur, se si janë dhënë këto kontrata. Por ka një perceptim shumë të madh dhe publik dhe mediatik që disa biznesmen, cilët janë dhe përfitues koncesionesh, janë gjithashtu të afër me qeverinë. Dhe në fund fare, në rezultate ne shikojmë që ata kanë përfituar më shumë nga ky fond. A është kjo sepse ata kanë kompani më të mëdha, sepse kanë numër më të madh punonjësish se sa kompanitë e tjera, se ndoshta financiarisht janë më të fuqishëm edhe për shkak të kontratave që kanë me qeverinë dhe me buxhetin e shtetit dhe i kanë duart më të lira për të marrë kredinë banka, kjo i përket një analize ndoshta më vonme. Ndër të tjera, në materialin që ti ke publikuar vjen re të paktën 2 kategori të tjera, të cilat ti i përmend edhe në nisjet bisedës tonë, që janë kompanitë mediatike dhe fasonët apo jo. Ti marrim me radhë. Kompanitë mediatike si u gjendën në këtë situatë? Unë kam bërë një shkrim që në fillim të pandemisë, diku nga fundi marsit, dhe kompanitë mediatike kanë sigurisht kaluar probleme shumë të mëdha në fillim të krizës. E para për mënyrën e menaxhimit redaksive që ishte shumë e vështirë që ti të zbatoje kushtet e karantinës në redaksitë të mbushura me njerëz, kështu që shumica e njerëzve filluan të punonin nga shtëpia. Efekti i dytë ishte ai ekonomik, sigurisht sepse reklama ra në mënyrë drastike.
kuptohet kur ekonomia është në krizë, kur paqartësia dhe situata e pandemisë i kishte përfshirë të gjithë, bizneset presin buxhetet cilat janë, po themi, dytësore për ata që janë buxhetet e reklamave. Dhe nga shkrimi që unë bërë atëherë, kishte një rënje të reklamës dhe kishte pasigurim mes redaksive shumë të mëdha në mënyrën që do kishin mundësi apo jo t'i paguanin punonësit e tyre dhe problemi kryesor ishte sa do zjaste kriza që të riktheheshim normalitet, një pyetje që akoma s'mund të japim një përgjigje të plotë akoma sot. Pati përpjekje nga organizatat që merren me media në Shqipëri për të, po themi, negociuar me qeverinë për të gjetur një mënyrë se si media të bëjë pjesë e subvencioneve të qeverisë, po sigurisht në mënyrë të hapur dhe në mënyrë transparente dhe në mënyrë gjithë përfshirëse. Pra subvencionet në drejtim të medias janë gjithmonë problematike, po themi, sepse është misioni medias nga njëra anë që të bëjë watchdogun e qeverisë dhe në momentin që merr para nga qeveria, në kohë krize ishte justifikuar, por ajo duhet ndarë në mënyrë proporcionale, në mënyrë transparente dhe në mënyrë të, po themi, të gjitha mediat kishin akses në këtë skemë. Ajo që unë pash fatkeqësisht nga lista që ne kishim dispozicion është që vetëm 7 kompani mediatike, por 2 prej cilave nuk lidhen me media, në fakt sepse janë një është transmetues IPTV dhe kompania tjetër është një media argëtuese, nuk është media informuese. Vetëm, po themi, vetëm 5 kompani kishin akses tek garancia sovrane. Dhe kjo pastaj këtu lindi pikpyetje të mëdha sepse jo të gjitha mediat janë trajtuar njësoj. Ndërkohë është dhe kategoria e fasonëve e cila besoj edhe ajo ka patur le themi një fet të vogël. Mund ta themi këtë? Ka kompani të cilat kanë aplikuar, por vlerat e kompanisë fason ti e shikon që e para industria fason Shqipëri ka pasur nevojë emergjente për ato para, sepse ka tërhequr më shumë se çdo industri tjetër shumën që është vënë në dispozicion. Me që kuptova unë, ato ishin linja kredie më shumë se sa një kredi që ti e merë me njëherë. Pra është një shumë e miratuar dhe një shumë e disbursuar. Ti mund ta disbursosh pjesën që bankat ta kanë miratuar në një kohë caktuar, pra jo me njëherë. Dhe industria fason duket që ka qenë në nevojë emergjente për të paguar punonësit e tyre, sepse ka tërhequr më shumë se 70% të fondit. Nga ana tjetër, 10 kompanitë e mëdha koncesionare që kanë marrë pjesën më të madhe të këtij fondi, ka tërhequr në mënyrë të menjëhershme vetëm 24% të fondit. Pra ti e shikon që aty nuk është se ka pasur ndonjë emergjencë për likuiditet për të paguar punëtorët. Të paktën deri në fund të majit që unë i kam shifrat. Industria fason sigurisht ne të gjithë e dim që ka kaluar probleme të mëdha veçanërisht për shkak të kompleksitetit të fuqisë punëtore. Në këtë skemë ishin miratuar 44 kompani dhe shumën total që ata kanë marrë, po them është gati e barabartë me përfituesin kryesor, me një kompani të vetme që ishte përfituesi më i madh i kësaj skeme. Kjo besoj është i takon analizave të mëtejshme për të bërë krahasime ose çfarë do me thënë ka si shifër. Këtu e shikon që diçka nuk shkon, është 44 kompani të gjitha së bashku marrin pak më shumë se sa një kompani e vetme është. E qartë. Ajo, ndërkohë, diçka tjetër që bëri shumë përshtypje ishte mos përputhja shifrave. Pra, ti po thoje që Ministria ka serviruar më herët publikisht shifrat të tjera dhe ndërkohë në letrat apo dokumentat që ti morën pas në ndërtimin e materialit që publikove shifrat të tjera, apo jo, kishte ndryshime? Jo, ajo që ka ndodhur në fakt është që unë kam bërë një kërkesë për drejtë informimi në fund të muajit maj, dhe se këtu hym pastaj se sa transparente janë institucionet tona kur vjen puna për informacione publike. Nuk ka marrë përgjigje nga Ministria e Financave për një periudhë kohe përtej afateve që përcakton ligji për drejtën e informimit, e ka mankuar mos përgjigjen e Ministrisë të Komisioneri për drejtën e informimit dhe lista që më erdhi mua ka gjysmën, po themi gjysmën e kompanive të cilat janë miratuar dhe janë përfshirë te instrumenti i garancisë sovrane numër 1, pra te linja e parë e garancisë sovrane. Megjithatë, Ministria zgjodhi që të më vinte në dispozicion listën deri në datën që unë kisha bërë kërkesën për drejt informimi. Pra, Ministria ka shifra tjera sepse i ka updateuar ato deri në fund të qershorit dhe kompani tjera kanë aplikuar dhe janë miratuar kredi të subvencionuar nga shteti, por Ministria zgjodhi të më vinte në dispozicion vetëm një pjesë të tyre, sepse unë kisha bërë kërkesën me
28 maj dhe update i fundit i listës që unë kisha ishte 29 maj. Pra unë nuk besoj se ka mos përputhjet e shifrat, ka thjesht një përqasje të Ministrisë Financave për të vënë dispozicion vetëm një pjesë të tyre dhe jo të gjithën. Dhe për pjesën tjetër sigurisht që nuk di të them se çfarë është bërë, domethënë, sepse duhet sigurojë dhëna tjera sërish nga Ministria e Financave, sërish me një kërkesë tjetër të drejtë informimi. Është betejë e zakonshme që nuk mbaron asnjëherë për më shumë transparencë dhe më shumë llogaridhënie. Solle një tregues dhe një krahasim mjaft interesant në lidhje me atë përfituesin e madh që ishte tek kompanitë koncesionare dhe në raport me shifrën e marrë nga biznesi Fason. Në fakt, cilat janë bizneset koncesionare që kanë përfituar? Po, përfituesi më i madh ishte Spitali Amerikan. Pra, në një krizë shëndetësore, Spitali Amerikan sigurisht duhet ketë dhe një numër shumë të lartë punonjësish, unë nuk jam shumë e qartë. Por dihet që është konglomerati më i madh i shërbimeve shëndetësore dhe spitalore në Shqipëri. Ishte kompania minerare Alpcrom, ishte gjithashtu Bankers Petroleum, ishin kompani të lidhura me biznesmenin Shifqet Kastratit, kompanitë e tij të naftës dhe kompanitë tjera që lidhen me turizmin apo me tregtinë e makinave. Kishte gjithashtu kompani ndërtimi rrugësh, siç janë, po themi, fituesi i rrugës Arbrit, pra kompania Gjoka Construction, dhe më e çuditshme ishin edhe 3 kompanitë koncesionare të inceneratorëve, të cilët në fakt ato paguhen dhe subvencionohen xha nga buxheti i shtetit dhe unë nuk e di se kush është justifikimi që ato e kanë pësuar nga kriza për shkak të situatës Covid dhe prandaj duheshin edhe u dhënë një dorë më tepër në kohë krize përmes kredive të subvencionuara nga shteti. Përpara se të shkojmë drejt fundit bisedës bashkë, ky investigim të lap pikpyetje të tjera të cilat besoj do ju shkosh nga pas për të gjetur përgjigje dhe pa dashur të. Rëndësishme është që pra unë dhe në shkrim e kam të bërë qartë që këto nuk janë të dhënat e plota. Për të bërë një analizë më thellë duhen të gjitha të dhënat e plota, ndofta kur të mbaroj, pra kur të ketë mbaruar afati për të gjitha bizneset për të thithur këto para. Pikpyetja tjetër është që në ekonominë tonë e shikojmë që kompani më të fuqishme, kompanitë cilat i kanë pjesërisht ose disa prej tyre plotësisht këmbët në buxhetin e shtetit përmes koncesioneve që kanë fituar, siç ishte rasti i inceneratorëve që unë sapo përmenda, vazhdojnë të marrin para të subvencionuara ku një pjesë paguhet sërish nga taksa paguese dhe kjo ngre një pikpyetje. Pjesa tjetër është në kohë pandemie kush janë kompanitë që vuajtën më shumë nga vendimet e qeverisë dhe kush janë ato që përfituan më shumë. Këtu unë mendoj që publiku besoj ka të qartë dhe mund ta bëjë dhe analizën vetë shumë mirë, domethënë e rëndësishme ishte të hidhja për debat publik disa shifra të cilat janë të faktueshme dhe të verifikueshme. Aleksandra Bogdani, unë falenderoj që ishe me ne. Faleminderit ju për ftesën. 82 raste konfirmohen të infektuara me COVID-19, numri më i madh i rasteve të reja është në Tiranë, ndjekur nga Shkodra dhe qyteti i Kukësit. Ndryshe nga disa ditë me radhë, 24 orësh i fundit nuk ka shënuar humbje jete, por shifrat e terapisë intensive dhe pacientëve të intubuar janë rritur. Nga 84 pacientë të shtruar, 11 prej tyre janë në terapi intensive, ndërsa 6 janë në gjendje të rëndë në intubim. Situata në spitalin infektiv paraqitet serioze. Është rritur numri të shtruarve dhe rëndohet situata shëndetësore e pacientëve në terapi intensive. Aktualisht janë të shtruar 84 pacientë, 11 pacientë janë në terapi intensive në gjendje serioze dhe 6 prej tyre janë të intubuar dhe në gjendje të rëndë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 401 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 82 raste pozitive. Shpërndarja gjeografike e rasteve është si vijon: 30 raste në Tiranë, 11 në Shkodër, 6 në Kukës, 5 në Elbasan, nga 4 raste në Bulqi, Skruj, Berat dhe Majsi e Madhe, nga 3 raste në Kavaj, Përmet, 2 në Korç, nga 1 rast në Puk, Mirdit, Kamës, Gjirokastër, Tepelen dhe Dibër. Që nga fillimi i epidemisë janë kryer 31.093 testime molekulare dhe serologjike. Në 24 orët e fundit janë shëruar 41 qytetarë, duke e çuar në 1832 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë.
Në vendin ton aktualisht janë 1273 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë dhe Durrës. Ministria e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se situata nga virusi është serioze. Në spital ka raste të rënda edhe në moshat e reja. Ajo i bëri thirrje popullatës dhe bizneseve që të respektojnë masat pasi është e pamundur që të vendoset policë në çdo shërbim. Koronavirusi nuk është lojë dhe as konspiracion. Ky është qëndrimi i ministres së Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila i kërkon popullatës ta marrë seriozisht situatën. Nga foltorja e parlamentit, ministria deklaroi se virusi po shkakton komplikacione të rënda edhe tek moshat e reja. Në spitalin infektiv, sot janë 6 persona të intubuar. 3 prej cilëve janë në mosha fare të reja, 45, 46, 49 vjeç. Kjo nuk është lojë. Kush e konsideron lojë apo konspiraci këtë virus të rrezikshëm, na rrezikon të gjithëve. Ministria e Shëndetësisë kërkoi nga qytetarët dhe bizneset të respektojnë masat mbrojtëse për të mos u kthyer në izolim dhe as për të futur në kolaps sistemin shëndetësor. Thirrje për gjithë ata të cilët duan të bëjnë ekonomi, duan të bëjnë turizëm, duan të pushojnë, por mbi të gjitha duam shëndetin më shumë. Nëse s'ka shëndet, s'ka ekonomi. Nuk do izolohemi, nuk do mbyllemi, nuk do marrin masa, por nëse ne duam që të vijojmë të jemi dhe të gëzojmë lërit tona, duhet të zbatojmë rregullat e thjeshta. Manastirliu kërkoi miratimin e masave administrative, gjop deri pezullim me aktiviteti për subjektet përgjatë Bregdetit që shkelin rregullat e pandemisë. Por para ardhësisë saj, ish ministri Ilir Beqaj nuk kurseu kritikat ndaj qeverisë së tij për mungesë rregullash dhe kontrollesh në Bregdet në këtë kohë pandemie. Për të vendosur rregull të veçantë, në situatë super të veçantë në stacionet e plazhit. Por që atëherë deri më sot në fakt nuk është vënë ende asnjë gjop. Dhe qeveria nuk mund të justifikohet me faktin që ende s'ka mbaruar shpërndarja e gjithë stacioneve të plazhit sipas rregullit të këtij viti. Nëse ka mbaruar në gjysmën e tyre, le të fillojë kontrolli. Ka qenë në muajin maj që ndalohen përdorimi i pishinave publike. Por çdo fundjavë pishinat publike përdoren. Betejë me Covidin është betejë në territor. Por kërkohet padyshim që trupat inspektuese të jenë në krye të detyrës. Ish ministri i Shëndetësisë vjoi kritikat edhe për vonesat në hartimin e ligjit për lëndët biocide, të cilat përdoren për dezinfektimin, veçanërisht përgjatë vijës bregdetare. Sipas Beqajt, edhe pse jemi në pandemi, sasia e lëndëve dezinfektuese të importuara është sa gjysma e 6 mujorit të vitit të kaluar. Transporti ndërqytetas paralajmëron pezullim të lëvizjes nëse nuk plotësohen disa kërkesa siç janë falja e taksës së bashkisë, lufta ndaj informalëve dhe përmirësimi i situatës në disa terminale. Nëse autoritetet nuk plotësojnë kërkesat e shoqatave të transportit ndërqytetas, atëherë ky shërbim mund të pezullohet. Ky ka qenë paralajmërimi i sekretarit të shoqatës, i pyetur nga A2 CNN. Dhe në qoftë se nuk na i plotësojnë të paktën të 70-80%, neve do marrim edhe masat tjera. Masat e tjera do jenë që në qoftë se nuk do gjejmë negociatat, edhe mund ta pezullojmë transportin ndërqytetës. Ndërkaq, kryetari i kësaj shoqate renditi kërkesat e operatorëve të linjave ndërqytetase. Transporti informal, i cili dhe atë pak punë dhe atë pak lëvizje qytetarësh që ka, atë po na merr ai transporti paligjshëm. Pika e dytë është taksat e bashkisë. Si të gjithë tjerë dhe ne sektori goditur dhe problemet tona pa fund, na u falën taksat e mjeteve, por taksa e bashkisë na është premtuar, na është thënë që do mendojmë që t'ja falim këtë taksë. Problemin e terminalit tek jugut, atje ku makinat bën një xhiro rreth 20 minuta dhe harxojnë naftë, harxojnë qytetarin në kohë. Mes vetë të pranishmëve në mbledhje, pati debate pasi disa përfaqësues kërkuan që TVSH-ja të bëhet 6%, pasi në të kundërt do të rritet çmimi i biletës, që prej datës 24 qershor, kur transporti publik ka rinisur punën, është vërejtur numër i ulët pasagjerësh dhe operatorët pretendojnë se ka shpenzime të mëdha. Mirë, ndajemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak.
Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, një tjetër rekord i shifrave ditore të pandemisë në Kosovë, 214 raste me COVID-19 u konfirmuar në 24 orët e fundit, nga rreth 400 testime të kryera atje. Kryeministri Abdullah Hoti thotë se situata është serioze dhe nevojitet ndërgjegjësim. Kosova shënoi një tjetër rekord në shifra ditore të pandemisë koronavirusit. 214 raste të reja u konfirmuan në 24 orët e fundit, pas 413 testimeve të kryera, ndërsa viktimat ishin 4. Në total vendi numëron 86 jetë të humbura, ndërsa ka 1951 raste aktive me COVID-19. Kryeministri Abdullah Hoti e cilësoi situatën si serioze dhe tha se nevojitet rritje e ndërgjegjësimit qytetar. Po duket se ka nevojë shumë të tepër që të rritet vetdia e qytetarëve sa i përket seriozitetit të situatës, sepse ka raste që qytetarët që janë testuar pozitiv nuk kanë qëndruar të izoluar. Prandaj jemi duke shqyrtuar mundësinë që eventualisht në përputhje me legjislacionin në fuqi të shikojmë mundësinë se si mund të bëjmë të ditura raste që janë me Covid pozitiv. Autoritetet shëndetësore thonë se situata në klinikën infektive është e rëndë me rritje të numrit të shtruarve. Në 8 korrik u njoftua se 270 persona po trajtohen në qendrën klinike universitare të Kosovës dhe në 7 spitalet e përgjithshme. Kosova ka rikthyer disa prej kufizimeve në përpjekjen për të frenuar pandemin dhe nga mbrëmja e së mërkurës, masat ushtrinë edhe në 4 komunat veriore. Nga ora 21 e mbrëmjes deri në 5 të mëngjesit, lëvizja nuk do të jetë e lejueshme. Përkeqësimi i situatës pandemike detyroi Maqedoninë e Veriut të kufizojë hyrjen e shtetasve nga Kosova dhe vendet e tjera të rajonit, përveç Shqipërisë. Sipas vendimit të miratuar nga qeveria, do të duhet një test i koronavirusit për të kaluar kufijt e vendit. Protesta të dhunshme u mbajtën për të dytën ditë radhazi në Beograd dhe qytetet të tjera të Serbisë kundër rikthimit masave të kufizimit. Zemërimi popullor detyron Vučić që të bëjë një hap prapa. Mundësia e rikthimit të masave të kufizimit mes rritjes së rasteve me koronavirus ka nxjerrë sërish në rrugë mijëra serb dhe për të dytën ditë radhazi manifestimet degeneruan në dhunë. Përleshje mes policisë dhe manifestuesve pati në Beograd dhe Novi Sad, me efektivët që hodhën gaz lotësjellës për shpërndarjen e turmës. Në Novi Sad protestuesit dëmtuan ndërtesën e bashkisë në qendër të qytetit e imazhet të shfaqura në televizionet lokale treguan flak në hyrje të saj. Më parë qytetarët e zemëruar u përpoqën të hynë në ndërtesën e radio-televizionit të Vojvodinës. Në Nish, qyteti i tretë më i madh në vend, protestuesit sulmuan godinën e partisë përparimtare në pushtet. Në atë që konsiderohet si një hap prapa në planin për rikthimin e masave të kufizimit përfshir izolimin e Beogradit gjatë fundjavës, Vučić tha të mërkurën se pa gjendjen e emergjencës nuk do të qenë në gjendje të ndërmerrte një hap të tillë. Ai pohoi se ekipi teknik i krizës, kryeministria dhe ministri i shëndetësisë do të vendosnin gjatorëve në vazhdim lidhur me masa më strikte, por pa rikthyer izolimin. Protestat e mbështetura nga opozita nisën të martën me miravet që u mblodhen para kuvendit të Serbisë, duke kërkuar dorëheqjen e Vučić. Disa persona mbetën të plagosur në përleshje dhe të tjerë u ndaluan nga policia. Kritikët akuzojnë qeverinë për përkeqësimin e situatës pandemike dhe thonë se presidenti e kishte hequr gjendjen e emergjencës për të mbajtur zgjedhjet, por Vučić i mohon pretendimet dhe këmbgul se situata me virusin në kryeqytet është alarmante dhe se spitalet po i tejkalojnë kapacitetet. Të paktën 357 raste të reja me COVID-19 u konfirmuan gjatë 24 orëve të fundit në Serbi. Viktimat ishin 11 për një total prej 341 jetësh të humbura. Mbi 58.000 raste të reja me COVID-19 dhe 820 viktima u regjistruan në ditën e fundit në Shtetet e Bashkuara, duke konfirmuar situatën e rëndë atje. Zhvillimet e fundit kanë nxjerrë në pa dhe grindjen mes presidentit Donald Trump dhe task forces kundër pandemisë. COVID-19 vjen të përhapet me ritme tepër të shpejta në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjatë të mërkurës u raportuan më shumë se 58.000 raste të reja dhe 820 viktima. Kjo e çoi totalin e të prekurve në mbi 3 milion, teksa jetët e humbura, që për shpërthimit të pandemisë janë mbi 132.000. Rigjallërimi i virusit ka detyruar 10 shtete amerikane që të frenojnë planet për rihapjen e ekonomisë
Madje në disa janë kthyer dhe kufizimet, përtej kësaj ka ndezur dhe përplasjen e tensionet mes presidentit Donald Trump dhe zyrtarëve të shëndetësisë, grindje e cila deri më tani ishte zhvilluar larg syrit të publikut. Kreu i Shtëpisë së Bardhë jo vetëm që nuk i beson apo ndjek këshillat e ekspertëve, si për shembull ato të virologut të njohur Anthony Fauci, por as që merr pjesë prej muajsh në takimet e task force-së së qeverisë së tij, të ngritur për të luftuar pandeminë koronavirus. Madje një prej mbledhjeve të fundit ishte mbajtur jashtë Shtëpisë së Bardhë. Presidenti Amerikan ka shfaqur shumë pak interes për punën e ekspertëve dhe kjo i ka demoralizuar në betejën ndaj një krize shëndetësore që vjen një herë në gjenerat. Trump kërkon me ngulm rihapjen e ekonomisë dhe shkollave, pa marrë parasysh rreziqet për popullatën, por planet e tij prishen shpesh nga këshillat e task forces, që pohon se SBA është zhytur deri në gjunjë në valën e parë të pandemisë. Kodi zgjedhor do të votohet në 23 korrik. Pas takimit me ambasadoren amerikane, Taulant Balla ka njoftuar deputetët e grupit të tij parlamentar se kjo do të jetë data kur dakordësia me PD-n do të miratohet në seancën plenare. Ndërkohë, edhe për opozitën parlamentare, Balla ofroi pranimin e pjesshëm të listave të hapura, por kjo nuk ishte mjaftueshëm për shumicën e deputetëve të opozitës, të cilët braktisën sallën. Taulant, ku më jem qef? Hajde këtu Taulant, se votat janë këtu, mos rri ferrave. Hajde këtu se ndryshimet kushtetuese, edhe kodi zgjedhor duhet kaloj këtu Taulant. Rri me këtë kesh qef. Ha darka e dreka me këtë duash. Thuj dhe Amos. Thuj dhe Lulit e Monikës. Myslimurisi nuk e dinte se në ato momente homologu i tij në grupin parlamentar socialist po zhvillonte një takim me ambasadoren amerikane Yuri Kim në kryesinë e kuvendit. Pas një ore me diplomatën që negocioi marrëveshjen për reformën zgjedhore, grupi i PS-s, i drejtuar nga Taulant Balla, vendosi që amendamentet e degorcuara me opozitën jashtë t'i miratoi brenda 23 korrikut. Diplomati amerikane duket se ka bindur socialistët të tërhiqen nga ideja e shprehur dhe publikisht për shqyrtimin e kodit pas ndryshimeve kushtetuese të kërkuara nga opozita parlamentare. Edhe për të, Balla erdhi me një ofertë pas takimit me Kim. T'i japim mundësinë çdo qytetari shqiptar që përveç se të votojë për logon e partisë, për emrin e partisë, për emrin e liderit të partisë, të votojë edhe një preferencë unike për një prej deputetëve që ai preferon të ketë në Parlamentin e Shqipërisë. Të shoqërohet kjo me disa kufizime që kanë të bëjnë edhe me koalicionet dhe po ashtu të vendoses një pragu kombëtar i cili bën sens sa kohë që Shqipëria është një shtet unitar dhe padyshim që pragu të jetë një prag kombëtar. Politika është arti i konsensusit. Ju duhet jepni konsensusin tuaj për sa i përket kodit dhe padyshim ne jemi të gatshëm t'ju japim konsensusin ton për sa i përket ndryshimeve kushtetuese. Por ky propozim nuk i bindi deputetët opozitar, që kërkuan ndërprerje të seancës për të konsultuar me zetes. Në kthim, përveç jos për Ballën, braktisën dhe sallën. Ftoj zoti Balla, ngreja ofertën dhe merri 3 dhe 4 deputet nga këtej. Siç ftoj kolegët e mi të opozitar, të dalim nga kjo seancë dhe Balla të vazhdojë markatën. Më herët një tjetër deputeti dal nga lista e PD-s kërkoi që Lulzim Basha të angazhohej në negociata me ta. Zoti Basha do të jetë me këmbë tokë, do të afrohet, do të ulet me opozitën parlamentare, të na njohë dhe ne, të na kërkojë ndihmën dhe mbështetjen tonë me vot në parlament. Angazhimin e kryedemokratit për të bindur pakicën parlamentare kanë kërkuar dhe socialistët, me justifikimin se nuk i kanë votat, por lëvizjet e fundit të ambasadores Kim duket se e kanë zgjidhur edhe këtë. Nuk vonoi shumë dhe numri i votave pro kodit në favor të mazhorancës u rrit edhe me 11 vota të tjera pas daljes publike të një grupi të opozitës parlamentare. Lefter Maliqi konfirmoi votën pro kodit, madje thotë se numri i kalon 84 votat. Më herët, një tjetër grup opozitarësh në parlament kishte deklaruar se do të votonte kodin në 23 korrik. Votat janë, nëse vota duhet jetë e hapur, marrëveshja u bë e hapur, marrëveshja u bë në rezidencën amerikane, në prani të faktorëve dhe ambasadorëve të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian, e përshëndetur në të gjithë faktorët ndërkombëtar, nuk ka nevojë për votim të fshet, votimi të jetë i hapur, zoti Rama mos të fshenjë asnjë deputet të Partisë Socialiste, e di që vetë do ta votojë si çeçua, e kam thënë, por deputetët të tjerë të Partisë Socialiste të futur për shkak të numrave që janë, numrat janë mbi 86 vota, pra ne nuk jemi njerëz të blerë nga Rama siç akuzojnë disa, pra unë kam qenë ndër kundërshtar që në momentin e parë
që kanë dalë, kështu që ne jemi, por unë kam besim që do të jenë 100 e ca vota. Teksa pritej që dosja për ish kryeprokurorin Adriatik Lalla të kalonte për gjykim, gjykata e rikthen në SPAK atë për hetimet mëtejshme. Prokurorisë posaçme kërkohet që të verifikojë transaksionet bankare të ish kryeprokurorit, i cili akuzohet për mos deklarimit të pasurisë. Gjykata e posaçme kthe në SPAK për hetime shtesë dosjen penale ndaj ish prokurorit të përgjithshëm Adriatik Lalla, i akuzuar për mos deklarim të pasurisë. Vendimi u mor këtë të njëjtën në përfundim të seancës paraprake të çështjes. Gjykata vendosi të pranojë pretendimet e ngritura nga avokati i Lallës, Sokol Hazizaj, për nevojën e kryerjes së disa veprimeve hetimore të pakryera nga SPAK. Burime pranë gjykatës së posaçme konfirmuan se prokurorët e SPAK duhet të verifikojnë transaksionet bankare për shitjen e disa pronave të paluajtshme të ish kreut të prokurorisë së përgjithshme. Një tjetër detyrë e caktuar nga gjykata për SPAK është marrja në pyetje një personi, mik i familjes Lalla, që pretendon se i ka paguar në formë dhurate ish kryeprokurorit 3.000 euro shpenzime spitalore për lindjen e djalit të tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Seanca paraprake e radhës, ku do të vendoset nëse dosja do të kalojë në gjykim, do të pushohet apo do të kthehet për plotësim të hetimit, do të zhvillohet në muajin nëntor. Hetimi ndaj ish numrit 1 të prokurorisë në vend nisi më shumë se 2 vite më parë. Fillimisht ai u dyshua për 4 vepra penale, mosdeklarim të pasurisë, mosdeklarim të hollash në kufi, pastrim parash dhe shpërdorim detyre. Në mbyllje të hetimit, SPAK mundi të bazojë në prova vetëm një nga akuzat, ato të mosdeklarimit të pasurisë. Sipas kodit penal, kjo vepër dënohet me gjobë ose me burgim deri në 3 vjet. Qëndrimi në Burg nuk e ka lënë larg të lasheve me ligjin Vladimir Gjutën, i cili u arrestua në janar me një armë pranë selisë së Partisë Socialiste. Ai akuzohet për kanosje të zyrtarëve të Burgut 313 dhe goditje të punonjësve të policisë gjithashtu. Për këtë shkak, gjykata e Tiranës caktoi një masë të re sigurie për të arrest në Burg. Vladimir Gjuta qëndron në qeli prej janarit, pasi u kap me një armë me vete pranë selisë së Partisë Socialiste, por këtë të njëjtë, gjykata e Tiranës caktoi një tjetër masë sigurie arresti në Burg për të. Ai akuzohet për kanosje dhe goditje për shkak të detyrës, vepra të kryera brenda Burgut 313, gjatë kohës që vuan paraburgimin. Sipas prokurorisë së Tiranës, pasi është kyçur në paraburgim, ai ka kërcënuar me një letër drejtorin e Burgut, duke i thënë se ishte më i forti. Për këtë është dërguar në izolim dhe mëtej i është kërkuar të dilte para një komisioni disipline. Teksa duhet të jepte sqarime, Gjuta ka shkelmuar tavolinën e komisionerëve, si dhe i ka sharë, fyer dhe kërcënuar me jetë. 2 javë më vonë, Gjuta ka goditur një nga punonjësit e policisë së Burgut. Sipas dosjes së prokurorisë, policia i ka hapur derën e qelisë për ta shoqëruar atë në kryerjen e një telefonate, por ka marrë një grusht në fytyrë nga Gjuta. Ndërsa në 31 janar, ai ka tentuar të godas me grusht shefin e regjimit të 313-ës. Ndonse efektivi është shmangur, teksa e kanë neutralizuar të paraburgosurin, Gjuta i ka kafshuar gishtin njërit prej policëve. Në dëshmitë e dhëna për hetimin, një nga punonjësit e sigurisë ka rrëfyer se Gjuta është problematik me bashkëvuajtësit dhe me punonjësit e shërbimit. Për këtë shkak, sipas tij, të gjitha veprimet në lidhje me këtë të paraburgosur bëhen në praninë e grupit të sigurisë. Tirana nuk u paraqit përpara Komisionit të Etikës për hetimin rreth dyshimeve për trukimin e ndeshjes me Bylisin. Dëshmia e bardhebluve është shtyrë pas derbit me Partizanin, ndërsa u regjistrohen argumentet e dhëna nga arbitri i ndeshjes, delegati dhe pjesëtarët e skuadrës së Bylisit, nga presidenti Kaplanaj, te trajneri Dovedan dhe futbollistët Goxha e Murataj. Tirana bojkoton Komisionin e Etikës për faqësuesit e klubit Bardheblu, të cilët pritej të kryesoheshin nga presidenti Refik Halili, nuk u paraqitën në selinë e Federatës Shqiptare të Futbollit për të dhënë dëshminë e tyre dhe versionin e tyre të ngjarjeve për ndeshjen me Bylisin të luajtur në gjysmëfinalet e Kupës së Shqipërisë, e akuzuar për trukime. U mbyll mbledhja, nuk u paraqit Tirana? Sot u zhvillua mbledhja e radhës, siç ishte planifikuar, nuk u paraqit Tirana dhe u shtyt për të martën në orën 2. Tani u verifikua nga administrata e Federatës dhe i është dërguar një email. Tirana thotë që ai email nuk ekziston më, kështu që në këtë justifikim jemi. Projektimet u bën sot dhe vazhdojnë të bëhen për Bylis Tirana, Kupës. Ajo është. Për atë ndeshje është. Me gjithë argumentin jo bindës të dhënë nga klubi i Tiranës, hetimi i Komisionit të Etikës vijoi me marrjen në pyetje të personave të pranishëm në ndeshjen e luajtur në Ballsh.
nga arbitri Eugene Gjajat e delegati Besnik Qela, që pas dëshmis morën kohë edhe për të fotografuar së bashku, ndoshta një kujtim për një situatë në të cilën nuk dëshirojnë më ta shohim veten. Ndërkohë që presidenti i Federatës Armand Duka largohej nga zyra paralelisht në selinë e FSHF-s, u dëgjua edhe dëshmia e administratorit të vllaznisë Suad Lici, një prej personazheve të sportit që akuzoi presidentin e Byllësit Besnik Kaplanaj për ndikim të arbitrat. Ky i fundit u paraqit për dëshminë e tij me etikën që mori në pyetje edhe mbrojtësin Goxhaj, i cili humbi penallti në fundin e ndeshjes, trajnerin Dovedan, por edhe autorin e 2 golave të fitores së Byllësit Valentino Murataj. Nuk e di se s'mendoj që kishte në gjë për të mbrojtur. Ishim u pyetën për këtë dhe dham shpjegimet tona. Si cilësoni akuzat se kjo ndeshje ka qenë e trokuar? Neve jemi të pastër, e jo vetëm për këtë ndeshje, që po jemi të pastër, të hapur, jo sot, po sa dorë herë të thirremi këtu në prokurori në të gjitha institucionet përkatëse për këtë. Byllësi nuk meriton as për baltoset. Nëse do të vi dhe dita e fundit që Byllësi të heqë titullin Tiranës ndeshjen e fundit, atëherë çfarë do thoni për Byllësin? Besoj se do të heshin të gjithë. Me hetimin për trukime që vijon nga Komisioni i Etikës nuk janë në gjendje të japin një afat nëse procesi do të mbyllet përpara fundit të këtij sezoni apo nëse do të ketë dënime. Në prag të derbit ndaj Partizanit, trajneri i Tiranës Emanuel Ekboj argumentoi dyshimet dhe hetimin e ngritur mbi ndeshjen e Kupës së Shqipërisë Byllis Tirana si një çështje që nuk lidhet me pozicionin e tij. Tekniku i Bardebluve garantoi se skuadra është e përqendruar për të marrë maksimumin nga sfida me rivalët e kryeqytetit. Teksa klubi i Tiranës pritej të paraqitej përpara Komisionit të Etikës për dyshimet mbi ndeshjen e Kupës Byllis Tirana, diçka e tillë nuk ndodhi. Pas ditën e kësaj të njëjtëje, skuadra Bardeblu u shfaq në seancën e fundit stërvitore përpara derbit. Trajneri Emanuel Ekbo, një prej atyre që do të dëshmonte për çështjen, u shpreh se përgjegjësia e tij është vetëm ajo për të cilën skuadra tregon në fushë. Unë jam trajneri brenda fushë, kam punën time, ka drejtori, ka presidenti, ka menaxheri. Atë pyetje duhet ta përgjigjen ata, nuk e di fare që kishte komisioni etike sot. Ne fokusojmë te fusha. Jemi brenda fusha, aty e kemi punë. Atë ndeshje që kam mbaroi, vazhdon klubi, vazhdon federata me punën atyre. Ne si staf e si lota kemi punë vetëm brenda fusha. Klubi merr me gjërat e tjera. Lidhur me derbin ndaj Partizanit, trajneri Bardebluve shtoi se skuadra është e qetë dhe ka përgatitur si duhet ndeshjen. Është ndeshje fundit, debi fundit si tash në fillim, është ndeshje si një pjesë ndeshje raras, do futëm në fushë. E rëndësishme është ta marrim rezultatin që na takon, nuk kemi mendja të rezultati ndeshje, do fitojmë shumë apo pak apo mjafton marrim atë rezultat që na nevojitet për objektivin që kemi. Partizani Tirana është derbi i fundit i këtij sezoni në kategorinë superiore, ndeshje e cila do të luhet në arenën kombëtare, këtë të premte në orën 20:45. Me sportin kemi mbritur në fund të kësaj hapësire informative dhe përpara se të ndajemi si gjithnjëri kujtoj të klikoni faqen tonë të internetit @cnn.com, aty do të gjeni të përditësuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë nga